Stoltenberg, mesazh të fortë opozitës, aktet e dhunës janë të papranueshme, palët të ulen në tryezën e dialogut. Opozita proteston përpara kryeministrisë, kërkon largimin e Edi Ramës, mbi 1500 efektiv policie në gatishmëri blindohen institucionet. Banorët e fshatrave të prekur nga tërmeti në Korçë që kaluan natën në çadra nga frika e lëkundjeve, 184 shtëpi të dëmtuara, shumica të pabanuara. Përdorimi i celularit në makinë renditet ndër shkaqet kryesore të aksidenteve. Policia rrugore kërkon 10 fshimin e gjobave për shoferët. Liverpool u shpall për herë të 6 në histori kampion e Europës. Skuadra Jurgen Klopp mposhti Tottenham, super sfida u transmetua në Vizion Plus. Përshëndetje, do të jemi së bashku me edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Menjëherë me zhvillimin e minutave të fundit, opozita ka vendosur që të mos e lërë pushim këtë ditë të diele, por të zhvillojë protestën e saj të 7 kombëtare përpara kryeministrisë. Ky tubim zhvillohet vetëm një ditë pas nisjes së fushatës zgjedhore nga socialistët dhe në kohën kur janë djegur afatet për të qenë pjesë e garës 30 Qershorit. Partia Demokratike dhe aleatët e saj janë të vendosur të shkojnë deri në fund rrugës së protestave, duke paralajmëruar ndërkohë se nuk do të lejojnë zgjedhje pa opozitën në 30 Qershor. Por a do të ndodhë kjo? Pak orë përpara protestës në bulevardin kryesor të Tiranës, shefi i NATO-s Jens Stoltenberg i dha një mesazh të qartë opozitës. Në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin Edi Rama, ai e quajti të papranueshme dhunën ndaj institucioneve dhe kërkoi që palët të ulen në dialog. I pyetur nëse pas protestave në vendet e rajonit qëndron Rusia, kreu i aleancës preferoi që përgjigjen ta dëgjonte nga vetë shefi i qeverisë shqiptare. Le të ndjekim materialin. Kreu i Aleancës Atlantikut të Veriut, Jens Stoltenberg, mbriti këtë diel në Tiranë në një vizitë 150 minutë për t'i kujtuar të gjithë palëve politike në vend interesin e NATO-s në Shqipëri. NATO është angazhuar për sigurinë e Shqipërisë dhe ne kemi investuar 51 milion euro për të modernizuar objektet ekzistuese në bazën ajrore, duke përfshirë edhe projekte për logjistikën, të cilat do të na ndihmojnë të jemi më efikas, më elastik dhe më të sigurt. E thënë këtë, Stoltenberg kërkoi nga opozita të ndërpresë aktet e dhunës ndaj institucioneve, ndërsa u bëri thirrje palëve të ulen pa humbur kohë në tryezën e dialogut. NATO është aleancë e vendeve demokratike, e në demokraci do të ketë gjithmonë mendime të ndryshme, debate. Kjo nuk është dobësi, është në themel të asaj që e bën demokracinë të fortë, por dhuna politike, bie ndesh me vlera demokratike, është absolutisht e papranueshme. Prandaj u bëj thirrje të gjithë aktorëve politik të sillen në mënyrë të përgjegjshme dhe me vetëpërmbajtje, të tregojnë konsensus politik të nevojshëm për të vazhduar në rrugën drejt integrimit euroatlantik dhe për të zgjidhur çdo diferencë që kanë përmes dialogut e proceseve të vendosura politike. Çdo mosmarrveshje duhet zgjidhur përmes dialogut politik dhe përmes pjesëmarrjes në proceset demokratike. Zgjedhjet janë padyshim një pjesë themelore procesi demokratik në shtetet tona anëtare, edhe prandaj u bëj thirrje të gjithë aktorëve të marrin pjesë dhe të kontribuojnë në dialog, të zgjidhin mosmarrveshjet përmes dialogut e jo duke i minuar institucionet demokratike. Por Stoltenberg në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin Edi Rama u tregua i rezervuar lidhur me ndikimet e mundshme të Rusisë në situatën në Shqipëri, duke kaluar përgjigjen te kreu i qeverisë shqiptare. Patjetër që diçka e tillë nuk shkon në favor të vendit, nuk përputhet me interesat, vlerat, parimet, as NATO-s, as Bashkinë Evropiane, dhe si e tillë, me ose pa dashje, çon ujë në mullirin e atyre që nuk e dëshirojnë integrimin e plot të Ballkanit perëndimor, as në NATO, as në Bashkinë Evropiane. Pas përfundimit të vizitës disa orëshe në kryeqytetin shqiptar, sekretari i përgjithshëm i Aleancës Atlantikut të Veriut ju drejtua Shkupit.
Pasi u largua nga selia e qeverisë, shefi i NATO-s u zhvendos pak metra mëtej në presidencë, Jens Stoltenberg u prit në takim nga kreu i shtetit Ilir Meta. Gjatë bashkëbisedimit, presidenti u shpreh se zgjerimi dhe prania e NATO-s në rajonin e Ballkanit janë kyçe për konsolidimin e sigurisë, paqes dhe stabilitetit. Meta theksoi se Shqipëria do të vazhdojë të mbështesë dhe inkurajojë rritjen e buxhetit për mbrojtjen në 2% brenda 2024-s. Kreu i shtetit u shpreh se Shqipëria e pret me entuziazëm antarësimin e afërt të Maqedonisë së Veriut në NATO. Meta vlerësoi edhe investimin e NATO-s në bazën ajrore të Kuçovës si një aset për sigurinë e vendit dhe rajonit të aleancës. Por ndërkohë nuk kemi të dhëna nëse është folur për krizën politike. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë Olta Blaceri, e cila ndodhet në bulevardin Dëshmorët e Kombit në sheshin përpara kryeministrisë. Olta, përshëndetje. Përshëndetje. Më bën përshtypje sot tollumbacët e bardhë, duket që kjo është simbolika e re e protestës së kësaj të diele o Partisë Demokratike? Po, në këtë protestë 7 të Partisë Demokratike para se listë kryeministri, simbolika duket deri më tani janë elementi më i fuqishëm i kësaj proteste. Ashtu si shtatet e ju, lanterna që ishin herën e kaluar me sloganin Ramaim, të herë janë zvendosur në tollumbacet e Ramaim. Ende në fakt protesta zyrtarisht nuk ka nisur, edhe pse një pjesë e protestuesve janë grumbulluar, pasi pritet që lideri i opozitës, zoti Lulzim Basha, të dalë nga selia e Partisë Demokratike për t'u bashkuar protestuesve para selisë së qeverisë e për të mbajtur fjalimin e tij para mbështetësve. Mendohet që protesta do të zgjasë pak më shumë se 2 orë e besohet që do të jetë si ajo 25 majit, me simbolika, por pa incidente. Pra, besoj do kemi një të njëjtin marshim tek parlamenti dhe pastaj përpara selisë PD-s pa u kthyer edhe një herë te kryeministria. Domethënë një ritual i parë tashmë. Mendohet që do të respektohet i njëjti ritual që Partia Demokratike ka ndjekur edhe në protestën e fundit, që ishte ajo e 25 majit. A priten sot mesazhe të reja nga Lulzim Basha, Olta, ndërkohë që kemi parë socialistët nga krahu tjetër të nisin fushatën dhe mesazhet e zotit Stoltenberg pak orë më parë? Po duhet kemi parasysh që zoti Basha dhe gjithë Partia Demokratike, por dhe opozita, proteston kundër qeverisë Rama, kërkon largimin e saj dhe krimin e një qeverie tranzitore për të çuar vendin drejt zgjedhjeve lokale. Ky mesazh nuk ndryshon, por kemi një kontekst të ri. Fushata elektorale tashmë zyrtarisht ka filluar. Partia Socialiste e çeli atë diet në Tiranë, sot kryeministri Edi Rama shkoi në Lezhë për të prezantuar kandidatin për këtë bashkim Erdin Dreu, që pritet disa elementë të ri nga në fjalimin e liderit të opozitës Lulzim Basha. Duhet kemi parasysh në fakt edhe kontekstin ndërkombëtar të situatës politike, pasi nesër zoti Lulzim Basha do të niset në Berlin për të takuar me politikan atje e për të lobuar për kauzën e opozitës. Olta, faleminderit për këto informacione. Do të lidhemi sërish së bashku gjatë kohës që do të zhvillohet protesta e Partisë Demokratike, por në këto momente ne do të ndalemi tek masat e policisë për këtë protestë. Janë mbi 1500 policë, të cilët janë vendosur në perimetrin përreth kryeministrisë në bulevard, por edhe në pika të tjera të qendrës së Tiranës për mbarvajtjen e kësaj proteste. Le të ndjekim materialin dhe të rikthehemi sërish. Protesta e 7 kombëtare e opozitës së bashkuar përpara kryeministrisë ka detyruar policinë e shtetit të kalojë sërish në gatishmëri, duke nisur zbatimin e planit të masave për të siguruar mbarvajtjen e tubimit, i cili do të nisë në orën 19. Numri i forcave që do të angazhohen sipas burimeve zyrtare mbetet i njëjtë. Mbi 1500 efektiv do të jenë në terren, përfshirë këtu edhe forcat speciale, si dhe ato operacionale. Megjithse nuk dihen skenarët e protestës së opozitës, këtë herë është parashikuar që uniformat blu të vendosen para parlamentit, Ministrisë së Brendshme, Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë dhe asaj të Tiranës. Por efektivët do të zhvendosen edhe në varësi të lëvizjes së protestuesve. Ashtu si edhe në protestat e mëparshme, edhe këtë të diel, policia ka instaluar pranë godinës së kryeministrisë e parlamentit kamera me rezolucion të lartë. Kjo për të identifikuar protestuesit që shkelin ligjin dhe sulmojnë institucionet. Gjatë hapjes fushatës elektorale në Lezhë, kryeministri Edi Rama akuzoi opozitën se kërkon të prishë procesin e 30 qershorit, por një gjë e tillë sipas liderit të mazhorancës nuk do të ndodhë, sepse kush prek votën rrezikon burgun.
Pak para nisjes së protestës së opozitës në Tiranë, kryeministri Edi Rama hapi fushatën në Lezhë. Shefi i qeverisë nuk kurseu akuzat për opozitën, për të cilën tha se ka frikë nga zgjedhjet. Ata kanë frikë nga zgjedhjet. Prandaj bërtasin rrugëve kundër zgjedhjeve. Kanë frikë të vinë përpara popullit dhe të pranojnë gjykimin e njerëzve me votë. Prandaj kërcënojnë se do të na imponojnë një përplasje antidemokratike, përveç se edhe të dënueshme. Zgjedhjet pa opozitën kryesore janë antidemokratike vetëm atëherë kur opozita pengohet të hynë zgjedhje. Po kur ajo vendos vetë që të mos hynë zgjedhje, zgjedhjet nuk janë as pak jo demokratike. Lideri i majorancës u kujtoi të gjithë atyre që do të tentojnë të pengojnë procesin elektoral në 30 qershor, se i pret burgu. A ja vlen që mbasi të shkosh dhe të paguash me heqje lirie për krime zgjedhore, të mos dalësh më dot nga kufit e Shqipërisë dhe të mos hysh dot më as në Itali, as në Greqi, as kudo tjetër në Europë, se në Shtetet Bashkuara jo, se aty nuk hyn më as vet, as me farën dhe fisin tënd. Dhe kush nuk e beson këtë, pyesni pak atë plakun që është në Tiranë. Duke folur përpara lezhjanëve, kryeministri Rama premtoi se së shpejti do të nisin punimet për rrugën Milot Ballldren, ndërsa hodhi poshtë akuzat e opozitës për këtë segment. Këtë segment ne do ta ndërtojmë vetë, sepse koha nuk pret, ndërkohë që në projektet e procesit Berlinit është prioritet dhe do të financohen dhe disa pjesë tjera për të plotësuar. Do ta ndërtojmë shpejt në 30 muaj dhe do ta paguajmë për 13 vjet. Fal partneritetit publik-privat ose siç thon ata vjedhjes. Për ata të punosh do me thënë të vjedhësh. Dhe me sa duket kur ata se kanë nisur një punë pa menduar herë, qa do vjedhim tu. Pierre Indreu u premtoi lezhjanëve se pas 30 qershorit do të transformojë qytetin dhe fshatrat. Kështu pra, Edi Rama prezanton kandidatin e parë për socialistët për bashkinë e Lezhës, dhe ndërkohë që ai ka nisur pra motorët e Partisë Socialiste në këtë fushat, e cila është pa për pjesëmarrjen e opozitës, në krahun tjetër kemi një opozitë e cila proteston përpara zyrës së tij në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Me mua në studio ndodhet analisti kolegu Agron Gjek Markaj. Agron, një situatë tensionuar duket kjo, sepse palët tashmë janë shumë më larg njëra tjetrës se sa ishin pak ditë më parë, le të themi, kur gjithçka ishte në lojë, mundësi për dialog ishin në lojë. Unë mendoj fjalimin e kryeministrit nga Lezhë realisht më duket sikur zotëria që qeverisë Shqipërinë flet për qartë dhe ndjej dhimbje njerëzore, intelektuale dhe politike, sepse ai kërson njerëzit me burg, flet për policë, por nëse e çon vendin drejt një përplasje civile, ai harron që i bie burgu, i bie policia, i bie dhe shteti. S'ka asgjë më vlerë. Edhe s'ka asgjë më vlerë. Dhe ai duhet ja përgjigje edhe këtij populli që deltu se janë qytetarë të qeverisë në Britani, janë qytetarë të Shqipërisë, edhe pse janë një partije që e votojnë kundra. Mendoj që kryeministri ka përgjegjësinë më shumë se kushdo tjetër që mos ta kthejë Shqipërinë në udhimin e drejtërsirës, sepse është një udhim pastaj që nuk dihet se ku na çon, cili është fundi i tij. Ka shpërsuar gjuhën e tij zoti Rama, në fakt, po ta dëgjohet të plot fjalimin e tij sot, ai fliste për një opozitë të degraduar, opozitë të falimentuar, një opozitë e cila po shkon drejt shkrirjes, dhe mbi të gjitha ishte i sigurt që në çfarë do lloj rrethane nuk do të ketë përplasje. Janë komplekse freudiane që ka kryeministri, sepse nuk e shoh që kjo opozitë po degradon. Opozita sigurisht ka problemet e veta mbas të shumta, por shoh që opozitës nuk po i bien numrat, nuk po e tradhtojnë numrat në shesh, ata po rriten. Kjo është protesta e 7 kombëtare dhe rrugët e Tiranës janë plot, janë me mira vetë, është një bulevard i gjatë dhe i stërmall. Dhe me sa shoh unë ka entuziazëm tek opozita dhe beson në këtë kaos të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme pa Edi Ramën kryeministër. Çështja është se si palët do merren vesh se janë shumë larg dhe ne duhet të nxisim që të gjendet një marrëveshje, kushdo një zë publik ka detyrën qytetare që të tentojë
të ushtrojë autoritetin e vetë publik që palët të gjeni marrëveshje për të mirën e shoqërisë dhe për të mirën e vendit. Pa ka hapësira në këto kushte, Agron, për shkak se opozita nuk lëviz nga kushti i saj për largimin. Hapësira në politikë ka gjithmonë, në momentin kur duket që ti e përballë një muri të pakalueshëm, ai mur befas mund të rrëzohet, sepse historia shqiptare e tranzicionit e këtyre 30 viteve ka demonstruar që kur palët e kanë patur vullnetin politik, kanë kaluar kushtetutën, e kanë ndryshuar kushtetutën, kanë ndryshuar datat, kanë ndryshuar edhe vetë rrjedhjen e ngjarjeve, në mënyrë që ato të jenë aty brenda ngjarjeve, kështu që unë nuk shoh asnjë tabu, është e mundur, sigurisht retorika është shumë ekstreme, qoftë retorika e opozitës, qoftë retorika e kryeministrit, por në çdo rast të votosh, të shkosh në zgjedhje pa opozitën pas 30 vitesh demokraci, krijohet një plagë të mërshme politike dhe sociale, e cila nuk jep asnjë garanci që nuk të shpërthet diku tjetër me furi edhe na përfshin të gjithëve në të. Po, ju po thoni me fjalë të tjera që zoti Rama duhet të tërhiqet dhe të shtyjë datën e zgjedhjeve, sepse edhe sikur opozita të marrë pjesë, le të themi, befas në zgjedhje, nuk ka kohë. Jo, nuk ka kohë për 30 qershorin. Gjitha fatet legale janë djegur, por mendoj që kryeministri është sill me cinizëm drejt kërkesave të opozitës, e ka një strategji degradimin e opozitës, siç e kishte në parlament kur u nxirrte gjuhën i përqeshte për mënyrën e të folurit. Mendoj që po bën të njëjtën gjë, le të themi tani, ato letrat e tij janë monologje vërtet pa vlerë, që ai përpiqet të luajë të fitojë opinionin publik si një komunikator i aftë, sepse është komunikator i aftë publik. Nga ana tjetër do t'ju thotë ndërkombëtarëve që po bëjnë gjitha përpjekjet, por janë letra hipokrite sepse janë letra që vendosin casqe të ngrira, të palëvizshme për t'i thënë opozitës që hajdeni të flasin thjesht për të marrë kosto, por jo për ta zgjidhur problemin. Ndërkohë, kemi protestën e sotme të 7 kombëtare Agron. Ju thatë që rrugët e Tiranës janë plot dhe ndërkohë opozita duket e bindur në këtë mision se do ta realizojë atë deri në fund, por a ka rrezik që situata të vijojë të përshkallëzohet për shkak se kjo turmë e madhe njerëzish nesër pas nesër mund të gjendet në kutitë e qendrave të votimit? Unë përsëris atë që thash më përpara, uroj që mos të shkojmë drejt faktit që këtë turmë të shkojë te kutitë e votimit, sepse ndoshta fjala turmë nuk është fjala duhur, është një masë e madhe qytetarësh që besojnë tek një kauzë të caktuar, por mendoj që ende ka kohë që të reflektojnë ato që kanë përgjegjësitë kryesore, në këtë rast të reflektojë kryeministri dhe të gjenden një zgjidhje politike. Pra zgjidhje politike, thoni ju Gjek Markaj, ndërkohë në studion është bashkuar kolegu Alfred Peza. Me mbrëma Alfredi. Mbrëma. Gjek Markaj po thoshte që i takon kryeministrit, palët duhet të ulën dialog, dhe ndërkohë i takon kryeministrit që të bëjë një tërheqje për shkak se tashmë të gjitha afatet, le të themi, zyrtare për pjesëmarrjen në zgjedhje janë djegur, dhe ndërkohë fushata ka nisur. Fushata ka hyrë në ditën e 3 dhe sigurisht që deri në datën 30 maj dera e dialogut ka qenë e hapur, dora ka qenë e shtrirë, edhe tani mund t'jetë, por jo më për 30 qershorin. Por çdo çështje tjetër politike, elektorale, reformash dhe gjithçka që mund të bashkëbisedojnë dhe që mund të dialogojnë një majorancë dhe një opozitë në një sistem demokratik, kjo dhe ky si në Shqipëri, jemi gati dhe besoj se kaq ka në dorë për momentin kryeministri, pasi afatet kushtetuese, dekreti i presidentit të Republikës në lidhje me ditën e zgjedhjeve dhe kështu me radhë janë detyrues dhe përcaktues për qytetarët shqiptar dhe për kandidatët dhe për gjithë ata që duan të zgjedhen dhe të zgjidhen. Pedi, megjithatë po t'i shikojmë janë mira njerëz në bulevard dhe duket se nuk heqin dorë. Ku po shkojmë kështu? Sigurisht që secila në rrugën e vet, drejt 30 qershorit me siguri do kemi pikë takimi të dy palëve. Çdo parti politike si Partia Demokratike dhe Partia Socialiste ka pasur dhe do ketë gjithmonë potenciale për të grumbulluar kaq njerëz në protestat që zhvillohen në mënyrë ciklike një herë në ca kohë, që janë protesta partijake, janë protesta të thirrura nga partitë politike, janë protesta ku marrin pjesë antarë simpatizantë të këtyre partive dhe militantë, sigurisht, dhe në këtë mënyrë nuk është kjo ajo çfarë e përcakton drejtësinë ose padrejtësinë e një kauze, apo mënyrën se si zgjidhen problemet
në demokraci. Sot ishte në Tiranë edhe numri 1 i NATO-s, i cili deklaroi dy gjëra shumë esenciale dhe të rëndësishme në lidhje me zhvillimin politik i Shqipërisë, adresuar kryesisht opozitës. E para tha që është e papranueshme dhuna e ushtruar ndaj institucioneve kushtetuese të vendit në të tilla protesta dhe nga ana tjetër edhe kritikoi ashpër dalin nga institucionet demokratike të vendit, pasi jo vetëm për kreun e NATO-s, por për këdo nga aktorët dhe faktorët politik ndërkombëtar që janë adresuar dhe kanë dhënë mendimin e lidhur me zhvillimin në Shqipëri. Ajo çfarë i përbashkon të gjithë nga fillimi në fund është emëruesi i përbashkët, sipas cilëve dialogu dhe politika dhe bëhen në institucione dhe askush nuk mund ta pranojë dot as djegjen e mandateve, as daljen nga parlamenti, as daljen nga sistemi politik i vendit dhe as zgjidhjen në rrugë dhe jo nëpërmjet votës të problemeve që gjithse kush mund të ketë pretendimet e vet. Ashtu si kundër, më përpara duheshin adresuar në Komisionin Parlamentar për Reformën Zgjedhore gjithë ato pretendime që ka pala opozitare në lidhje me standardin e proceseve elektorale në Shqipëri. Ju flisni për standardin e zgjedhjeve, po ndërkohë opozita është në rrugë. Thimi Samargjiu ndodhet atje për të na sjellë të tjera detaje. Thimi, përshëndetje. Përshëndetje Roland. Shikoj sërish në protest flamujt gjerman më të shumt në numër kësaj radhe. Çfarë është ndryshe nga protesta e kaluar, nëse mund të evidentojmë disa element nga kjo protest? Po Roland, nga protesta e kaluar mbaj mend që ishin ato flaketanët që ikin lart, fanarët në gjuhën shqipe, do të shkojë me Rama ik. Ndërkohë që këtë protest Partia Demokratike ka zgjedhur të përdor tunumbace ku shkruhet ik. Po ashtu siç e tha dhe ju, siç e konstatuat dhe ju, janë më së shumti në numër flamu gjerman. Flamuri në fakt që protestën e kaluar Luzim Basha veçoi, po ashtu nuk mungon as flamut amerikan, as ata të Bashkimit Evropian. Dhe gati për 20 minutash protestuesit kanë filluar të mblidhen përpara bulevardit Dëshmorët e Kombit në pritje të liderit të opozitës, i cili nga informacionet që ne kemi deri tani ende nuk është nisur nga selia blu, por pritet niset nga momenti në moment për t'u bashkuar protestuesve në podiumin e krijuar përpara zyrës së kryeministrit, një podium i rrethuar me yjet e flamurit evropian. Thimi, ndërkohë Edi Rama ka qenë sot në Lezhë, ku ka prezantuar kandidatin e parë, pra në radhën e kandidatëve socialist, këtë radhë për Bashkinë e Lezhës, Pierin Ndreu. Ndërkohë, unë do pyesja nëse ke ndonjë të dhënë se si do të vijojë agjenda e Partisë Socialiste me prezantimin e kandidatëve në kohën kur opozita vjen protestat? Ajo shumë e qartë, tashmë Partia Socialiste ka hyrë në fushat, Edi Rama ishte sot në Lezhë ku prezantoi Pierin Ndreun, por ai do të vazhdojë normalisht, do jetë 1 ose 2 bashki çdo ditë të këtij muaji, të 30 muajve, për plotësuar në mënyrë numrin 61 dhe për të prekur të gjitha bashkitë dhe për prezantuar të gjithë kandidatët. Partia Socialiste është vendosur në vijimin e fushatës zgjedhore dhe në arritjen e 30 qershorit, që është data e zgjedhjeve. Një datë kjo e cila dhe një datë zgjedhje e cila Edi Rama asnjëherë nuk e ka negociuar, ka ofruar dialog për çdo gjë, por vetëm për dy gjëra, për datën e zgjedhjeve dhe për faktin që ai nuk mund të largohet nga kryeministri pasi është votuar nga qytetarët për të ushtruar detyrën e kryeministrit deri në vitin 2021. Mirë, Thimi, faleminderit. Do të lidhemi sërish së bashku më vonë për të ndjekur edhe fjalimin e liderëve të opozitës, mesazhet e tyre. Fredi, a kanë vlerë këto zgjedhje të 30 qershorit në kohën kur në pjesë më të madhe të tyre nuk ka rival? Ky është rregulli i bazë i demokracisë. Të hysh në një garë duhet të kemi rival. Ka vlerën e çdo parzgjedhje tjetër, madje për mua ka vlerë edhe më të madhe se sa zgjedhjet e kaluara. Për një arsye fare thjesht, se opozita jashtëparlamentare e cila sot organizon këtë protestë nuk është përzënë as nga mazhoranca dhe as nga ndonjë fuqi madhore tjetër ose nga ndonjë pengesë antidemokratike e tillë që ja ka pamundsuar kësaj opozite pjesëmarrjen në këtë garë. Po pavarësisht kësaj. Një sekond. Kemi zgjedhje pa garë. Nëse ne do të pranojmë për një moment që kjo opozit imponohet në këtë mënyrë, atëherë ne përfundimisht instalojmë në Shqipëri një sistem demokratik ku ky vend bëhet përjetësisht i paqeveritshëm, sepse nëpërmjet kësaj logjike i bie që mbas
disa muajsh ku bëhet kjo opozit mazhorancë nesër dhe kjo mazhorancë opozit, i bie që me të njëjtën logjik edhe opozita e nesërme që është Partia Socialiste e sotme, të dorëzoj mandatet, të dalin rrugë, të thotë që nuk duam zgjedhje, duam këtë, dhe ku shkojmë kështu? Po, por duhet të ekzistojë një realitet i cili ta justifikoj këtë lloj veprimi, Fredi, sepse veprimin e opozitës apo të mazhorancës? Jo, thashë të opozitës. Kush është? Po pra, të opozitës. Këtë po them që është e pajustifikuar veprimi i opozitës. Dhe në kushtet kur opozita bën veprime të pajustifikuara, ne nuk mund të ndjekim marrëzinë e një opozite e cila ikën me koshiencë nga sistemi, djeg me koshiencë mandatet, ikën me koshiencë nga parlamenti, ikën me koshiencë nga zgjedhjet, dhe në këtë mënyrë çfarë bëjmë nëse ne do i shkojmë mbrapa një opozite e cila pa shkak dhe pa arsye të qëndësishme demokratike bën këtë veprim dhe krijon këtë kazus. Ky kazus më pas, nëse do ndiqej dhe ne do t'i shkonin nga mbrapa, siç ka dëshirë opozita e sotme jashtëparlamentare të ndodhë, atëherë përfundimisht tash instalohet një sistem i paqeverisëm në Shqipëri, për shkak se çdo opozitë që vjen më mbrapa, me të njëjtën zgjidhje dhe me të njëjtën shembull si kjo opozitë e sotme, nuk hyn në zgjedhje, nuk del nga parlamenti, djeg mandatet e kështu me radhë dhe kërkon të imponohet në rrugë. Sistemi demokratik mund mos jetë sistemi më i mirë, thot Churchilli, por nuk ka sistem më të mirë se sa sistemi demokratik nga ato që ekzistojnë sot në botë, dhe si e tillë, ky sistem njeh vetëm një rrugë për të marrë pushtetin apo për të garuar për të hyrë në pushtet, vetëm votën e qytetarëve shqiptarë në kutinë e zgjedhjeve, dhe janë vetëm ata që e përcaktojnë këtë. Kështu që ne, duke respektuar shenjtërinë e votës dhe të drejtën e patjetërsueshme dhe të pamohueshme qytetarëve shqiptarë për këtë të drejtë, ne kemi hyrë në këtë proces zgjedhor dhe vazhdojmë garanton. Nuk ishte zgjedhja jonë, ishte zgjedhja e opozitës të mos futej. Gjikmarkaj, a ekziston të rreziku i vendosjes së këtij precedenti negativ, si kundër e quajti Fredi, që nesër pas nesër çdo opozitë me këtë mënyrë mundet që të destabilizonte jetën politike të vendit dhe do t'i imponojë çdo lloj qeverie të ligjshme? Shiko, nëse unë do të isha sapo ardhur nga Amerika dhe do të takoja Fredin, do ta quaja politologji perfekte gjithë diskursin që ai mbajti këtu. Por ne jetojmë në këtë vend dhe e dim se çfarë ndodh me zgjedhjet. Tashmë jemi të qartë çfarë ka ndodhur me zgjedhjet e para 2 vitesh. Demokracia nuk është vetëm parim në letër, demokracia është edhe jetë e përditshme, është edhe aktivitet politik. Institucionet nuk janë thjesht godinat, por është edhe fryma që i përshkruan ato. Në këtë kontekst, opozita shqiptare është shtruar në fasadë. Është një opozitë që me gjas janë përdonuar edhe zgjedhjet para 2 vitesh, pak më shpashojnë nga dosjet edhe për turpin ton. Prokuroria ka 2 vjet që deklaron që janë 700 CD dhe nuk zbarr të vërtetën se do binte në paqe mbas edhe opozita me mazhorancë, mbas mund ta kishte fajin opozita, por në atë dosje thuhet që qëndron krimi elektoral. Kështu që në kontekst precedenti më ka shqetësuar në fillim kur është artikuluar, por kam marrë duke menduar ndryshe personalisht gjatë këtyre muajve. Mendoj që nesër, nëse është opozitë Partia Socialiste, do ta kërcënojë qeverinë me këtë precedent, derisa në Shqipëri të themelohet realisht një sistem demokratik ku të ketë gjykatë kushtetuese, ku të ketë gjykatë të lartë, ku të respektohet opozita, ku mos villen zgjedhjet. Nuk rrim dot në këtë cikël krizash për 30 vitesh pa dalë kurrë prej tyre. Mendoj që ndoshta kjo krizë që për mua është e rëndë, më e rënda pas 97-s, shpresoj të shërbej palë politike për ta rithemeluar sistemin dhe për ta rithemeluar demokracinë shqiptare, jo të thjesht në letër si parim, por edhe si qëndësi, si jetë e përditshme. Në këndvështrimin tuaj, çfarë do thotë rithemelosh? Të rithemelohen rregullat e lojës dhe të krijohen gjitha garancitë që zgjedhjet janë pa kontestueshme, të lira dhe të ndershme. Edhe mbi gjitha ndërpritet marrëdhënia politikës me krimin dhe s'po them për aspekte të tjera si janë dekulturimi politikës, banaliteti, manierizmi, këto po i pranojmë, se i ka çdo vend i botës, por pjesëmarrja dhe ndikimi i krimit, saqë duket sikur politika bazë zëdhënëse e krimit dhe nuk është ajo që e menaxhon krimin nëpërmjet policisë dhe shtetit, kjo është e tmerrshme dhe është e rëndë. Por neve kemi patur prekjet kushtetutës disa herë, Gjekmarke. Kemi patur hartimin e ligjeve nga më të mirat që mund të ekzistojnë. Kemi ndryshuar sistemin zgjedhor, kemi ndryshuar kodin penal, jemi gati të bëjmë dhe ndryshime të tjera.
ku ç'don, ku është problemi, sepse korpusi ligjor, problemi nuk është problemi tek ligjet, sesa tek fryma ose tek njerëzit që problemi nuk është. Domethënë, si mund të rithemelohet një sistem si thonë juve, apo një problemi nuk është tek ligjet, problemi është tek njerëzit. Është tribalizmi që e karakterizon politikën shqiptare. Nëse i hyn politikës si fenomenologji kulturore dhe e kupton më njëherë pse gjërat janë kaq tragjike dhe kaq dramatike në Shqipëri. Pse është kaq tabu ta lësh pushtetin dhe ta marrësh pushtetin. Në thelb nuk qeveriset në Shqipëri për 30 vitesh, domethënë vërtet kemi bërë progres her pas here. Në Shqipëri sundohet. Sundon Partia Demokratike, sundon Partia Socialiste, sundon Sali Berisha, sundon Edi Rama. Nuk e qeverisin Shqipërinë nëpërmjet rregulla, por nëpërmjet telefonit, nëpërmjet unit, nëpërmjet besnikëve. Dhe kjo është gjëja që e çon Shqipërinë në këtë drejtë. Janë besnikët që do mbrojnë zgjedhjet, janë besnikët që do sulmojnë zgjedhjet, kjo është katastrofale. Gjensila Kodra, ndërkohë, gazetara jonë po më thonë është në lidhje të drejtë për drejtë tani. Gjensila, përshëndetje. Përshëndetje. Policia, me sa kemi marrë informacion, ndodhet shumë pranë protestuesve, por deri tani nuk kemi parë asnjë lloj shenje tensioni apo ndonjë incident. Ti që ndodhesh atje, ke parë ndonjë problem që mund të ketë pasur deri në këtë moment? Të paktën në rreth 30 minuta që ka nisur zyrtarisht edhe tubimi i opozitës para godinës së kryeministrisë, nuk mund të themi se nuk ka pasur një konfrontim nga ana e protestuesve drejt uniformave blu apo anasjetas nga policia drejt protestuesve. Në fakt janë të rinjt e forumit rinor, të cilët edhe më herët kanë shprehur një nga arsyet e vetme për të mos u konfrontuar me punonjësit e policisë, pasi në shenjë paqe mund të themi kanë pasur të vendosur në krahët e tyre nga një shiri, jo në formë solidariteti me punonjësit e policisë, pasi sipas tyre janë të vetmit të cilët ku mund t'i mbështesin apo ku mund të mos konfrontohen apo të hedhin qoftë edhe mjete piroteknike drejt tyre. Domethënë deri tani nuk ka patur asnjë incident dhe shpresojmë që kështu të vijojë protesta, ndërkohë nëse do të kemi ngjarje do të lidhemi sërish së bashku. Faleminderit Gjensila. Gjekmarkaj, 2 protestat e fundit, asnjë lloj shenjë tensioni, asnjë lloj incidenti, ndryshe nga mbrëmja e 11 majit, mos gaboj. Çfarë ka ndryshuar në sjelljen e opozitës? Shiko, unë protestat në rrugë. Për qoftë vërtetës, më thënë, kriza të tilla mund të provojnë shumë më tepër dhunë. Unë nuk e pranoj plotësisht termin që në protestat e opozitës është bërë dhunë. Ka qenë më tepër një dhunë. Ka patur konflikt, le të themi. Jo, ta shpjegojmë sipas mënyrës time. Ka patur një dhunë teatrale, simbolike, me fishek zjarr, me zjarr, qoftë me molotov, të palënduar. Më shumë dhunë ka ushtruar shteti duke arrestuar me një babzile, të themi, në këtojza në respekt të ligjit me qindra mbështetjes të opozitës, duke kryer një lloj terrori shtetëror në emër të ligjit, sepse çdo gjë bëhet në emër të ligjit, në emër të kushtetutës, ku thelbi është pushteti dhe karrigja. Është retorike vjetër që kur është krijuar njeriu në marrëdhënie me pushtetin, nuk është se e shpikim ne. Mirë po, nuk e di sa kohë mund të vazhdohet kështu, sepse janë 2 bloqe të mëdha. Unë e kuptoj edhe këndvështrimin e kryeministrit në një mënyrë sepse ka një presion të madh nga mbështetësit e vet. Partia Socialiste është një parti e madhe, duan nga ato një përgjigje. Por nga ana tjetër është një masë e madhe njerëzish që janë opozita e bashkuar, që le të themi është gati gjysma tjetër e Shqipërisë. Kjo nuk është një opozitë që po degradon apo bie në numra, dhe sondazhet serioze ndërkombëtare japin në rritje në numra. Është një masë e madhe qytetarësh që kërkon përgjigje politike, jo hartime, jo letra retorike, thjesht të tipit me ka qurë nëna me la gojën, se që është kjo shprehja e popullit, por do një përgjigje prej burrë shteti që merr vendime prej shtetarit që nuk po e shohim që Rama t'i marrë ende. Peza, ju folit pak më parë për një proces i cili duhet t'i shkojë deri në fund për shkak se kështu është demokracia për mendet ju, pra zgjedhjet janë rruga e vetme për të fituar pushtetin, për të marrë pushtetin. Por ndërkohë rrezikojmë që në datën 30 qershor, mbas zgjedhjeve, pra të kemi një Shqipëri e cila nuk do të ketë opozitë. Pra, flas opozitë reale. Atëherë, a është ky një rrezik i madh për demokracinë për ato që mund ndodhë në vitet e ardhshme, se nuk do të fjalë fare për të fituar PS-ja ose kushdo forcë tjetër politike bashkisë. Edhe unë në respekt të zot Gjekmarkaj,
do të falenderoja për perceptimin e tij se diskuri im në lidhje me mënyrën se si funksionon demokracia është në pikpamje teorike, paktën të politologjisë plotësisht korrekte, zëre se po flasim për demokracinë amerikane, thamë, pothuajse, dhe u bë një analogji me një qytetar amerikan që vjen për herë të parë dhe ballafaqohet me një realitet shqiptar dhe vjen me eksperiencën e tij të demokracisë, zhvillimit demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për analogji ka ndodhur faktikisht diçka në lidhje me proceset elektorale edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani, vonë, dhe është akoma në procese pa konsumuar të paktën nga pikpamja politike, siç ka qenë pretendimet e shumë palëve, por sidomos e demokratëve, në lidhje me ndërhyrjen ruse në procesin elektoral të zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo më larg se sot presidenti amerikan Donald Trump në detyrë ka deklaruar se do të kandidojë për një mandat të dytë në zgjedhjet e ardhshme presidenciale, çfarë bën që ky diskutim për analogji të jetë i tillë edhe me Shqipërinë. Dhe çfarë ndodhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ndodhi që u ngrit një komision me një prokuror të posaçëm, i cili hetoi pavarësisht pretendimeve të demokratëve, të gazetarëve, të analistëve të pavarur, të aktorëve dhe faktorëve të ndryshëm të jetës politike demokratike të Shtetit Bashkuar të Amerikës, por jo vetëm, dhe u la pikërisht prokurori i posaçëm që të hetonte, dhe përfundimet e raportit të këtij prokurori janë të padiskutueshme nga askush, dhe demokratët nuk thanë as që ne do ndjekim mandatet dhe do dalim se na i vodhi Donald Trumpi, as të dilin nga Kongresi apo nga Senati, as të kërkonin zgjedhjet parakoshme, as të thonin që nuk do hyjmë në zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Mos harrojmë që janë deklaruar deri tani një 20 e ca kandidat nga demokratët, numri më i lartë ndoshta në këtë periudhë para fushatës i kandidatëve që prezantohen ndonjëherë. Kështu që kjo është mënyra se si demokracia i zgjidh dhe i diskuton problemet. Pra, ky shembull duket i drejtë Fredi, por me një prokuror amerikan, jo me një prokuror shqiptar. Nëse zbesim në Shqipëri, prokuroria ka lënë pas shumë të pyetje në sjelljen e saj. Dakor, pra, ajo çfarë po themi është që ne jemi një demokraci e cila nuk është e përsosur dhe ne tentojmë të shkojmë drejt demokracive funksionale të shteteve me përvojë shumë të madhe se sa ne, me demokraci shumë të konsoliduar se ne, me kulturë jo vetëm për shkak të viteve, por edhe për shkak të mënyrës se si ka funksionuar atje demokracia, është e tillë që është një pasqyrë ku ne tentojmë të shkojmë, dhe nëse ne do duam një shembull nga një demokraci funksionale, do duhet të marrim këtë shembull i cili është thot vetëm një gjë, që gjithë ato probleme dhe pikpyetje që dikush ka, shqetësime, dyshime e kështu me radhë, duhet të adresojë dhe të zgjidhen në mënyrë institucionale. Pra janë institucionet në një vend demokratik ata që e zgjidhin, nuk është opozita, sepse po të jetë për opozita që të nesërmen që del në opozit, fillon dhe akuzon qeveria, ky ai dhe kërkon të marrë pushtetin. Pra, nëse ne do ta bëjmë këtë vend ku opozita të bëjë edhe gjyqin, bëj edhe gjykatën, edhe prokurorin, edhe parlamentin, edhe gjithë pushtetet e tjera, edhe gjyqin popullor, edhe atë politik, atëherë ne çfarë po bëjmë? Ne po shkojmë drejt një produkti i cili nuk krijon kurrfar sigurie që ky shtet dhe kjo demokraci do jetë funksionale në të ardhmen. Pra, ne krijojmë atë kauzë dhe atë kazus që thamë pak më përpara, që përjetësisht ne këtë vend e bëjmë të paqeverishme. E vetme mënyrë që demokracia të dikton është vota e lirë e qytetarëve shqiptar, proceset elektorale dhe adresimi i problematikave dhe i gjithë pikpyetjeve që gjithkush ka në institucione për të zgjidhur atje me gjuhën e dialogut, me gjuhën e debatit dhe me gjuhë konstruktive dhe jo nëpërmjet protestave apo dhunës kundër institucionit. Ndërkohë që ju po flisit Fredi, sa për të sqaruar, pam disa pamje, tregonin një grup policësh të cilët po ndihmonin një kolegun e tyre, i cili me sa duket kishte humbur ndjenjat dhe po ndihmoi me ujë nga shokët e tij, nga kolegët e tij. Nuk e dim nëse bëhet fjalë për ndonjë problem të vogël apo për ndonjë përplasje që mund të ndodhur në ndonjë zonë aty dhe polici mund të jetë lënduar, gjithsesi mbetet për të sqaruar
këto pamje tregon që ka një shqetësim, por nuk besoj se kjo vjen nga ndonjë përplasje. Megjithatë presim gazetarët tanë të na informojnë më tepër në lidhje me këtë ngjarje. Mund të jetë një dobësi, domethënë nga orët e gjata të shërbimit edhe të punës të ngarkuar nga policia. Gjekmarkaj, Fredi flet për prokuror amerikan i cili pranohet nga palët dhe në asnjë rast palët nuk kontestojnë rezultatin e tij. Unë troqen fakt duhet hyj në lojën e fjalëve, po për mua problemi në sjelljen e prokurorit. Ju si është shembull i prokurorit ishte çështja që problemet në demokraci duhet adresuar në institucione dhe vetëm ato mund t'i në institucionet të besueshme. Pikërisht. Dhe kemi 30 vjet që u punojmë për t'i bërë gjithmonë më besueshme këto institucione. Fredi po më nxjerr kryefjalën e diskursit aty ku do dal unë. Problemi këtë 30 vjet janë institucionet. Është kapja e institucioneve, është thelbi që ka vrarë ditë pas dite demokracinë në Shqipëri. Ideja që prokurori mund t'i japë llogari kryeministrit e ka bërë atë një pushtet subaltern. Dhe këtu fillojnë dramat e demokracisë shqiptare. Problemi në Shqipëri është formalisht ligji si aplikohet në të institucionet dhe vetë institucionet. Edhe ndoshta, po t'isha në atë protest, s'do dilja aty për Lulzim Bashën, s'para dalë për partit, do isha pikërisht kundër këto institucionet rreme që ka Shqipëria, që vetofrohen, si putanat, le të themi, të falën dhe gjusit, ndaj joshqive të pushtetit, edhe i shërben ati me i devocion, edhe i shërben çdo pushteti dhe gradualisht e çojnë vendin e krizë. Janë këto institucionet që pranojnë kriminalin në parlament, janë këto institucionet që pranojnë kriminalin kryebashkiak, legjitimimin e zgjedhjeve, dhe kjo është fatkeqësia jonë. Duhet rithemëlimi i institucioneve. Për këtë vlen protesta. Më vjen mirë që hapi një çështje interesante zoti Gjekmarkaj. Kur doli diskutimi nga ana e opozitës në lidhje me dekriminalizimin dhe proceset e tij në Shqipëri, opozita shqiptare bëri një betejë politike, institucionale, parlamentare dhe nëpërmjet edhe sensibilizimit të ndërkombëtarëve dhe të opinionit publik, arriti që të çonte një ligj në parlament dhe atje të zhvillohej një debat real dhe pas kësaj u miratua një ligj për dekriminalizimin dhe që nga ai momenti deri sot janë të paktën rreth 400 funksionarë të gjitha niveleve që preken dhe që janë subjekt i këtij ligji, të cilët janë larguar nga postet e tyre të zgjedhura ose postet e tjera, pikërisht për shkak të këtij ligji për dekriminalizim. Pra, që do të thotë që ky është një shembull se si duhen adresuar realisht problematikat nëpërmjet ligjeve, nëpërmjet krijimit të strukturave dhe instrumentave të duhur ligjor kushtetues për ta pastruar jetën politike shoqërore të vendit nga persona të tillë dhe rezultatet që ka sjell ky ligj dhe zbatimi i tij dhe aq më tepër që ka qenë një ligj i propozuar nga opozita, tregon e para që majoranca nuk është e vërtetë që nuk e ka dëgjuar opozitën në lidhje me propozimet e saj racionale, një prej cilëve është dhe kjo, dekriminalizimi, dhe unë kam qenë një nga ata që e kam përshëndetur dhe e kam votuar këtë ligj kur kam qenë edhe deputet në parlament, dhe e dyta, kjo tregon se si nëse ka vullnet real për t'i adresuar çështjet nëpërmjet institucioneve demokratike, nëpërmjet ligjeve dhe nëpërmjet instrumentave nëpër të cilat kanë kaluar gjithë demokracitë e tjera të botës qytetëruar, atëherë edhe në Shqipëri paska mundësi, hapësira për të adresuar edhe problematikat të tjera të cilat i shqetësojnë edhe opozitën, edhe qytetarët dhe grupet e interesit. Dhe mos harrojmë një gjë, përkundër kësaj, nëse opozita e sotme deklaron që del në shesh për të protestuar për votën e lirë, ka 1 vit e gjys, 2 vjet që është ngritur një komision i posaçëm parlamentar për reformën elektorale, të cilën kjo opozit e bojkotoi sistematikisht. Dhe nuk mundet dot një opozit që bojkoton në mënyrë sistematike një reformë të dalin pas 2 vjetësh dhe të thotë që kjo reformë nuk është bërë. Dhe kush e pengoi, kush e minoi, kush e sabotoi? E sabotoi, e minoi dhe e pengoi vetë kjo opozit. Kështu që
kjo rrezon alibin e kësaj radhe të opozitës tonë. Ashtu si shembulli i parë i dekriminalizimit tregoi që majoranca ka vullnet dhe kur propozimet e opozitës janë racionale dhe të mbështetura, ato kanë gjetur edhe për krahen e majorancës, sepse pa vote majorancës ai ligj nuk miratohej dot dhe nuk zbatohej dot dhe nuk sillte këto efekte që e ka pastruar, por është një proces i pandalshëm që vazhdon akoma, sepse ligji vazhdon të jetë dhe do të jetë në fuqi. Kështu që në të njëjtën mënyrë gjykoj që duheshin adresuar edhe probleme tjera, por fakti që këto problematika të proceseve elektorale nuk u adresuan, ashtu siç u adresua problemi i dekriminalizimit, tregon që prapa këtyre protestave dhe prapa këtyre alibive fshihet diçka tjetër. Dhe ato që fshihen ne kemi thënë janë dy. Një, kjo opozit nuk fiton dot frika nga zgjedhjeve, frika nga drejtësia, frika nga drejtësia e re dhe nga ngritja e institucioneve, të cilat do të hapin dosjet e gjithë asaj elite të korruptuar dhe të kriminalizuar të politikës shqiptare pa dallim krahash politik të 30 viteve të fundit, dhe kjo bën që të dalin nga sistemi, të kërkojnë pushtet në tavolinë në mënyrë që po ta shihni disa nga pikat e qeverisë tranzitore që e kanë quajtur lidhen pikërisht me zhbërjen e reformës në drejtësi, e cila para pak ditësh u tha që ishte kyçe për marrjen e për hapjen e bisedimeve. Për hapjen e bisedimeve të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Megjithatë, në Bashkimin Evropian dhe në Progres Raport u tha në mënyrë eksplicite. Fakti që kjo reform ishte unike dhe pat këtë sukses, e bën Shqipërinë që të jepet rekomandimi sot dhe pa kushte për t'i hapur negociatat. Shpresojmë t'i marrim të vendimin për hapjen e negociatave, ndërkohë neve po ndjekim ardhjen e liderit të opozitës Lulzim Basha në qendër të bulevardit, në sheshin përpara kryeministrisë. Kemi ndjekur edhe pamjet e drejt për drejta nga droni që tregojnë pjesëmarrjen e opozitës në bulevard. Në këto momente zoti Basha pritet që të nisë fjalimin e tij. Dhe derisa zoti Basha të nisë fjalimin e tij, Gjekmarrë, kam një pyetje. Ju folët për institucionet, të cilat ju thatë që vetë ofrohen me një zell in extremis për t'i shërbyer çdo pushteti duke shkatruar gjithçka. Sepse çfarë ndodh, në qenë se politika Le të ndjekim një herë fjalimin e zotit Basha dhe pastaj e komentojmë. Dhe keni të erdhur në këtë shesh, këtë energji, këtë vendospëri, këtë shpres të pëndashme, mirë se keni ardhur! Dua t'ju shpres sot mirënjohjen time, por në fakt kam derin dhe privilegjin t'ju shpreh mirënjohjen në emër të çdo voglushi shqiptar duke nisur me fëmijët tuaj, në emër të gjithë fëmijëve të shqiptarëve, në emër të gjithë shqiptarëve kudo ku janë, për këtë asamble të papar e të padëgjuar të lirisë e demokracisë, të mbledhur kaq të vendosur, kaq të prerë e qartë të kushtrimit tuaj, që sonte ushton për të dëgjuar e gjithë bota Ramajit. Ky bashkim popullor është bashkimi shqiptarëve të vjedhur, është bashkimi shqiptarëve të shtypur, është bashkimi shqiptarëve të dhunuar, është bashkimi shqiptarëve të nëpërkëmbur, të mashtruar, të tradhtuar nga një band kriminale që kurse si nuk mund të jetë më qeveria e Shqipërisë, dhe nga një krye bandit që ka hyrë në anët e historisë tonë kombëtare, si hajduti më i madh i gjithë kohërave, hajduti i buka së më klushve tonë, Ramajit!
Le të dëgjoj dhe në bunkeri Qershor. Zëri tuaj, vendimi tuaj, bëjeni të dëgjoj gjithë bota, tani! Sot, endet në për Shqipëri, ku forma politike e njeriut më të rryer që nga diktatura. Edi Rama është njeriu që u kap duke vjedhur votat e shqiptarëve me banditët më famkeq të Shqipërisë dhe të Europës. Sot, ai duhet ishte para drejtësisë. Sot, ai duhet jepte llogari për hajdutrinë e gjithë hajdutrive, vjedhjen e pushtetit që u takon ju dhe do ta merrni mbrapsht me çdo kusht e me çdo çmim. Rama ik! Rama ik është sot kushtrimi i voglushve nga Saranda në Shkodër, nga Korça në Durrës dhe këtu në Tiranë, nga kopshtet dhe shkollat fillore, në shkollat në vjeçare dhe në gjimnaze. Rama ik është në buzën e çdo fëmije që sot jeton pa mundësi ekonomike, sepse Edi Rama ju pushoi prindrit nga puna, sepse Edi Rama ju mbylli bizneset prindëve të tyre, sepse Edi Rama i dhunon, i gjobit, i fut në depresion dhe i detyron të largohen nga vatret e tyre në kërkim të një pune në kurbet. Është sot në buzën e çdo fëmije ky kushtrim që jep gjithçka për të marrë vlerat e arsimit, po nuk i merr dot në shkolla dhe ka të ndisur anqymeze nga hajdutria e Edi Ramës. Ndaj sot kushtrimi juaj është kushtrimi i gjithë fëmijëve të Shqipërisë. Rama ik! Rama ik është sot kushtrimi i rinisë shqiptare. I rinisë shqiptare që e ka mbushur të shesh me energjin më të madhe, më mahnitse, më të magjike që ka parë ndonjëherë Shqipëria dhe Europa. Rroft rinia shqiptare, Zoti ju me koft ju. Ju shpresë këtij vendi, ju brezi parë europian i shqiptarëve, sepse e ka bërë pamundur, e ka bërë të pamundur jetën për ju, duke ju detyruar të ballafaqoheni me krizën totale të arsimit lartë, me krizën totale të punësimit, duke ju zbrehur shpresa dhe ëndrat më të bukura që ka parë ndonjëherë ky vend për të ndërtuar jetën tuaj këtu, njësoj si bashkëmoshatarët e tuaj europianë. Rama ik është në buzët e rinisë shqiptare, sepse Edi Rama, njeriu që për karrikën e tij dhe pasurinë e tij shet gjithçka, shkatroi arsimin e lartë, rriti tarifat, i bëri universitetet, të kemi turp prej cilësisë mësimdhënies dhe kushteve afrikane ku ndodhen, arsimi me cilësinë më të ulët, çmimet më të larta për studentët shqiptar dhe detyroi 43.000 studentë braktisin universitetet për shkak tarifave të larta, për shkak babëzisë dhe hajdutrisë, sepse paratë e prindërve tuaj i bën rrushe kumbulla, i vjedh me një grusht oligarkësh, ndërkohë që studentët shqiptar, rinia shqiptare mbetet rrugë, pa studiuar, pa diplomuar dhe kur diplomon pa u punësuar. Ndaj është sot kushtrimi ynë sonte, kushtrimi çdo triu, i çdo treje shqiptare. Rama ik!
bashkëta janë dhe pedagogët, mësuesit, intelektualët, akademikët, elita e mendjes dhe e shpirtit shqiptarve, të cilët janë trajtuar nga Edi Rama si armiqt vërtet, vetëm e vetëm sepse janë armiqt të ignorancës, janë armiqt të autokracisë orientale, sepse janë të dashuruar me dijen. E ndërsa protesta e opozitës po vijon dhe zoti Basha po mban fjalimin e tij, ne do të bëjmë një shkëputje të vogël për të ndjekur llotarin kombëtare dhe do të rikthehemi për të vijuar me komentimin e protestës së opozitës me të ftuarit tanë. Dhunohen parat e voglushve shqiptar, parat e prindërve shqiptar, parat e pensionistëve shqiptar. Dhe krimi tjetër, socialist lezhian, ku i keni intelektualët, ku i keni militantët e vlerave socialiste, ju ka sjell njeriun që u largua me urdhër partnerëve strategjik, bashkëpunëtorin e bandave kriminale, ju ka sjell kandidatin për burg të dosjes 184, Pjerin Dreun e krimit, mikun e ti. Kjo është oferta e ti për Lezhën, kjo është oferta e Ramës për Shqipërinë. Rama ik! Nuk mund pranojmë dhe nuk do të pranojmë kur errësirën e tiranisë krimit. Nuk mund pranojmë kur monizmin, procesin kriminal që t'i ofrohet shqiptarëve në vend zgjedhjeve të lira të ndeshme. E gjithë betejë jonë bëhet për zgjedhje të lira të ndeshme. E gjithë betejë jonë bëhet për vlera europiane. Nuk mund pranojmë Edi Rama dhe bandët e ti të mbaj për herë të mbyllur derën e Europës, sepse ajo është shpresa jonë. Ato janë vlerat tona, rrugën tonë të Europës do të hapim. Rama ik! Vlezër e motra, mos lëndoni oficerët e policisë, mos prekni asnjë oficer policie. Vlezër e motra, zonja dhe zoti, djem, mos i prekni me dorë, sepse hiq 2 a 3 servil t'i kriminuar, edhe pse buzët e tyre nuk e thonë dot, mendjet e tyre mendojnë, unë jo këta burra dhe gra, ka punuar me ta, kemi mundur drogën, kemi hequr vizat, ata nuk flasin, po shpirti tyre këndon. Rama ik! Rama ik! Rama ik! Vlezër dhe motra, kjo pra me 2 fjalë është beteja. Edi Rama erdhi deri këtu, sepse vodhi votën tuaj, vullnetin tuaj, kështu kapi parlamentin, kështu kapi qeverin, kështu shkatroj gjykatat, kapi prokurorin, shërbimi sekret, kapi gjitha pushtetet, nënshtroj mediat dhe mendoj se ja hodhi lumit. Nga 20 milion të Kunazare, 300 milion në Milot Badren. Kjo është pacipsia e pushtetit pa kontrolluar. Këto janë gjëmat e gjithë pushteteve në një dorë. Prandaj Europa i ka ndarë. Dhe ne do t'i ndajmë me kushtetut, me votën tuaj, me një parlament që punon vetëm nga vota juaj dhe jo nga diktati krimit, me 1 apo 2 dhoma, si që da vendosni ju, me paracim dhe ndarjet pushteteve, me zgjedhjet lirat ndeshme, do të hapim rrugën e blokuar, do të qenim horizontin e shpresës, të mirëqenies, të zhvillimit, të punësimit, të ekonomisë që punon për ju. Kjo është Shqipëria që ata duan. Shqipëria e një hor kriministri, e një hajduti, ku vetë burimet ndërkombëtare citojnë se ka 200 milion euro pasuri.
e shejkut Surrenit që është shkëputur tërësisht nga realiteti. Ku forma politike rilindjes sot me zile zonde dhe plagjaturën e Albin Kurtit nga Lezhë, sepse ja keni dridhur këllqen, sepse sa do t'i mbylli veshët, i është në kokë thirrja e një populli sovran. Ramai! Thirrja e një populli i cili mbeti në këmbë, u zgjua, u vendisua, u bashkua, sot nuk ka forcë që ndën për të marrë në dorë fatin e tij, Ramai! Bashkë do të ndërtojmë një kontratë europiane të bashkëtesës. Aty do të ketë vend për gjithë e të gjithë njerëzit e dinjitetshëm do të jenë nderuar e të respektuar, pavarësisht prej bindjeve të tyre politike. Demokratë e socialist, gegetosk, muslimanet krishterë, të gjithë shqiptarë bashkuar në një kontratë vlerash europiane, ku kur më puna ndeshme nuk do të përdoset e nuk do të taksohet për ta nxjerrë jashtë tregu, ku kur më i dopti nuk do të goditet e drejtësia të mbrojë në vendin të shkojë kriminalet dhe politikanët e lidhur me krimin. Por që t'japim rrugë kësaj kontrate europiane, vëllezër dhe motra, beteja duhet quar deri në fund me fitoren e popullit bashkuar, Ramai! Tani ju lus 1 minutë heshtje në ndërim të vëllezërve dhe motrave tona besimtarë në agjërim. Zoti ju apranoft, e shpërbleft sakrificën tuaj hynore, e ktheft atë në dritë e bekim për gjithë Shqipërinë e çdo shqiptar. Respekt tyre, vetëm 1 minutë, t'i bashkojmë dhe ne lutjet tona, që Zoti Madhërisht ta bekojë këtë shoqëri e këtë kombë e ta pastrojë nga vesi. 1 minutë heshtje dhe lutje. I pranuar qoftë agjërimi juaj, e bekuar sakrifica juaj, dashur vëllezër dhe motra agjërus, anë mban Shqipërisë, anë mban kombit, e në veçanti ju që jeni këtu, madhërishëm të protest, e keni për sakrificën tuaj personale, pjesë bekimit kombëtar të kësaj lëvizje të pandachme për liri, për demokraci dhe për dignitet. Zot ju bekoft ju. Vëllezër dhe motra, dua ta them fare qartë sot se koha për lojërat e Edi Ramës po merr fund. Vëllezër dhe motra, ku forma politike që i dridhej dora tek lexonte plagjaturën e Albin Kurtit në Lezhë, tregon qartë se pushteti i krimit ka vdekur moralisht, por ai duhet kallur edhe politikisht. Pushteti i marrë me votat e krimit, pushteti oligarkëve grapitçar që e mbajnë me serum në koma organizatën kriminale të rilindjes, pushteti hajdutëve më të mëdhenj që ka njohur historia me krye Edi Ramën, ka marrë fund moralisht në sytë e çdo shqiptari, edhe në sytë e socialistëve të ndershëm, por nuk ka marrë fund politikisht akoma. Kjo është në dorën tonë. Kjo është në dorën tuaj. 40 milion euro vodhit e kunaza, dhe kur mbeti pa ndëshkuar, kur mbeti pa e marrë atë që do të merrte në çdo vend tjetër të Europës, tani po shkon të vjedh 300 milion tek Milot Baldreni.
e mori pushtetin me kriminalet 2017-ën, tani kriminalet politikanë që e ndihmuan, po i bën apo do t'i bëj kryetar bashkie. Ky është propozimi i vetëm i Edi Ramës. Kjo është sfida ndaj çdo shqiptari. Me fjalë tjera, më lini këtu ku jam, se do t'ju vjedhë dhe më shumë, do t'ju poshtroj dhe më shumë, do t'ju dhunoj dhe më shumë, do t'ju nëpërkam dhe më shumë. Do t'a fuz dorë për t'ju marrë qindarkën e fundit dhe do t'ju vërë kriminalet, mbi kokë, zuzarët e këtij vendi, për t'ju menaxhuar ju, pronat tuaja, familjet tuaja, punën tuaj, dignitetin tuaj. Unë e di se ky bashkim i madh zemër sot të shesh e ka grisur me kohë propozimin e Edi Ramës, e ka hedhur atë në koshin e plerave. Ndaj le t'ja përsërisim fare qartë kundër propozimin ton të vetëm. Ndërsa ora numërohet mbrapsht, ke një dhe vetëm një rrugë Edi Rama. Më fort! Më fort! Dhe ja tjetë fund! Ik, Rama ik, një qeveri transitore, zgjedhje parlamentare, një parlament të popullit, nga populli dhe për popullin, është rruga e vetme europiane e zgjidhjes kësaj krize. Dhe ne jemi këtu për zgjidhje europiane, për zgjidhje të standardeve perëndimore, e nuk pranojmë, e nuk do të pranojmë asgjë më pak Rama ik! Çdo ditë që kalon e shton zullumin, çdo orë që kalon e bën më akute nevojën për zgjidhje politike. Bekimi i Zotit mbi këtë shoqëri është bashkimi ynë. Imagjinojeni Shqipërinë pa këtë bashkim. Imagjinojeni Shqipërinë pa këtë kurajo, në çizmen e kryejdutit dhe bandës tij. Imagjinoni fëmijët tuaj, vajzat tuaja, djemt tuaj, prindrit tuaj, pa forcën e këtij bashkimi që e ka futur Edi Rama në vrimën e mijut, në dëshpërim, në antimitigje, në dështimin më total, që e ka për hak çdo tradhtar i interesit publik, çdo hajdut i të armës voglueshme shqiptar. Rama ik! Ndaj uftoj, ta merrni këtë, jo thjesht dhe vetëm si mirënjohjen e një njeriu, apo disa partive, po si mirënjohjen e fëmijëve tuaj, sepse po afron dita e bekuar, kur ata ta kthejnë kokën, t'ju shojnë në sy, e t'ju falenderojnë që çliruat Shqipërinë nga kjo bandë zuzarash, që ja rikthyet Shqipërisë destinin e saj hynor, vlerat e saj të vërteta, drejt cilave do të qojmë pa u dalur vlerave të Shqipërisë si gjithë Europa. Tani, koha e fjalëve të tepërta ka mbaruar. Mesazhet tona janë të plota e të qarta. Vendosmëria juaj flet vet me praninë në këtë shesh, me qëndresën në këtë shesh, me përballjen në këtë shesh, e në çdo shesh, e në çdo rrugë, derisa të largojmë tiraninë e krimit, derisa t'i japim rrugë Shqipërisë për gjithë shqiptarët, Shqipërisë që çdo shqiptar do, Shqipërisë burimet e cilës nuk grabiten vetëm nga një grusht oligarkësh, po prodhojnë mirëqenie dhe punësim për gjithë banorët e këtij vendi. Dhe ne kemi gati programin dhe vizionin, vendosmërinë tonë për ta çuar betejën përpara, për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa.
mirë ai që kujton se këtë energji mund të injoroj me antimitingje e me plagjatura. Mirë ai grusht oligarkësh e në një pronar mediash dhe ai grusht kriminelësh ku do që tjetë, që mendon se mund të mbaj me serum ku famën politike të organizatës kriminale të rilindjes dhe kreun e bandës Edi Ramën. Ka vetëm një rrugë për të zgjidhur këtë politikisht, një ore më parë, për ndryshe e gjithë fatura do tjetë për Edi Ramën dhe ju, o grusht horash dhe banditash, që nuk e mbani dot më Shqiprin peng, Rama ik! Ndaj dua t'ju pyes sonte në këtë orë të bukur dhe të magjishme, të muzgut bekuar të Perëndis, në këtë orë të muzgut politik të tiranis dhe lindjes të një lirie të re, të një demokracie të re, të një Shqipërie si gjithë Europa, a jemi të gjithë bashkë për të quar betejën deri në fund, të vendosur, të qartë, plot me shpresë, për të quar këtë mesazh kudo në vendin ton, cep për cep të Shqipërisë, dhe bashkë me mesazhin edhe kurajon, edhe qendresën, për të ndriquar çdo pllëm të vendit ku errësira e dëshpërimit po mposhtet nga drita e kurajës tuaj, dhe për t'ja bërë ferr tiranisë klimit, orat që po i bërajnë tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ju ftoj të ndezim që këtë moment dritën e shpresës nga ky bulevard e ta shtrim atë si imazhin e bekuar të fitores që po vjen. E ne du shtoj nga ky shesh imagjisë sovranit, thirrja juaj, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Më fort. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Më fort. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Më fort. Shqipërinë si gjithë Europa. Do doja shumë t'ishit këtu me mua e ta shikonit si që shoh me sytë e mi magjin e këse energjie rinore nga shpirtrat tuaj, nga duart tuaja, nga mendjet tuaja. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Me dritat lartë të bashkuar e sup më sup e krah për krah me njëri tjetrin. Ju ftoj të marshojmë së bashku drejt asaj që akoma është strofku dhe krimit, por që energjia juaj do ta çliroj e do ja kthej sovranit, të gjithë bashk drejt parlamentit, për ta bërë kështu të qartë Shqipërisë, botës dhe Europës, se betejë jonë do të vazhdojë deri fitore. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Shqipërinë. Fitore! Lulzim Basha sapo ka mbaruar fjalimin e tij përpara mbështetësve të opozitës dhe ka njoftuar marshimin ritual tashmë deri tek parlamenti e më pas tek selia e Partisë Demokratike. Ishin disa mesazhe që përcolli zoti Basha, por më e rëndësishmi ishte ai drejtuar rivalit e tij politik, kryeministrit Edi Rama. Nuk ka asnjë zgjidhje sipas tij përveç largimit të kryeministrit. Gjekmarkaj, si u duk fjalimi i sotëm i zotit Basha? Fjalimi ka disa momente mendoj interesante dhe në ndihet një farë nga zëllimi për pjesëmarrjen e madhe në turm zotit Basha, sepse është një lojë e madhe me nervat, është lojë e madhe me imazhin. Turma po mban, ky është ende një lajm, protesta nuk të kurrët.
me gjithë propagandën legjitime që bën qeveria për të mbrojtur interesat e veta, turba nuk bie. Më bëri përshtypje prezenca e flamujve gjerman të shumt pranë zotit Basha. Mendoj që ka një simbolik, sepse sytë janë kthyer nga Berlini. Atje ka patur deklarata të cilat e kanë shqetësuar, mendoj shumë qeverinë, siç ishte ajo e grupit parlamentar qeverisës, që rrëzoi kryetarit Vadepul. Rrëzoi, le të themi, atë propagandën për integrimin për çelë negociata ku ka Shqipëria jo vetëm s'ka plotësuar një kusht, por s'ka plotësuar asnjë kusht. Që ka i bashkangjitet edhe propozimi i qeverisë holandeze për fatkeqësisht për rikthimin e vizave me shqiptarët. Pra, në terrenin ndërkombëtar situata mendoj që diçka po ndryshon në favor të opozitës, dhe informacionet janë që leadershipi shqiptar këtë ditë do udhtoi drejt Berlinit, do udhtoi vetë zoti Basha, ndoshta presidenti Meta, madje edhe Edi Rama thuhet, të pakonfirmuara. Dhe si gjithmonë ne dëshmojmë mungesën e pjekurisë politike ku krizat i gatuajmë vetë, i sajojmë vetë, por nuk i zgjidhim dot vetë dhe detyrojmë të shkojmë tek ndërkombëtarët. Dhe mbetet kjo shpresë që Berlini, i cili u angazhua në mbrojtjen e kufive të Kosovës, të angazhohet dhe në mbrojtjen e demokracisë në Shqipëri për ta themeluar atë nëpërmjet marrëveshje të re. Peza, mendon se do kemi përtej kësaj shfaqje që shikojmë në ekran, pra përtej protestës masive në rrugë, mendoni që pas kësaj proteste, pra kemi një angazhim politik, le të themi që po zhvillohet më në fshehtësi për të dhënë zgjidhje krizës duke përfshirë partnerët gjerman? Nëse më lejon të them fillimisht diçka në lidhje me fjalimin, zoti Basha nga pikpamja e formës u duk që e nisi një 2 oktava më lart me një optimizëm të tepruar që vjen zakonisht kur në shesh nuk ndodhen aq njerëz sa e pret opozita. Pamjet nga droni tregojnë pjesëmarrje më t'ulët të një proteste opozitare deri të sotme nga ato që janë zhvilluar në Tiranë. Ulte duket kjo pjesëmarrje, shikoj, shkurti e deri tani. E dyta tregon një je gazetari i vjetër, tregon realist. Të lutem, mos si politikan i mazhorant. Unë i flas edhe si politikan, i cili ka bërë betejë të rëndësishme në këtë vend. Okej, mund të nis tani një video. Po le ato që tregon në propagandë, ja ke parasyve. Vizion Plusi nuk është i televizion që mbron interesat e opozitës, ato të publikut mbas. Tani, unë nuk ju ndërpreva, e lutem. Shikoj, ke parasyve. Se jam një gazetar që njoh mirë edhe televizionet dhe truke televizive. Kemi të dy të njëjtin pamje përballë. Edhe pamjet e optikave dhe efekteve optike të kamerave. Ky pozicion është i tillë që nuk e tregon realitetin, pasi është i shtrirë në mbi kokat e protestuesve dhe si e tillë ajo jep një pamje të rrafshët dhe duket sikur shkon deri përtej 15 kaçit. Por nëse e shikon ashtu siç duhet me pamjet nga lart që janë dhe treguesi kryesor i të gjitha pamjeve reale me të cilat maten në gjithë vendet demokratike protestat, por edhe pjesëmarrjet në tubime. Megjithatë, kemi Thimi Samargjiun, gazetarin tonë që ndodhet atje, ndoshta mund ta thotë pak më shumë. Atëherë e kuptoj më mirë që Thimi ndërkohë mund të dalë në lidhje. Më dobët. Vetëm duhet të them edhe dy gjëra. Prit Fredi 2 sekonda të dëgjojmë një herë Thimin, meqense është në mbyllje të protestës, të paktën përpara sheshit të kryeministrisë. Thimi, përshëndetje. Përshëndetje Roland. Atëherë mund të na thuash edhe një herë në mënyrë të përmbledhur cilat ishin pikat kryesore të mesazhit të zotit Basha për mbështetësit e tij? Zoti Basha, nga ajo që unë arrita le të themi të kuptoj dhe ta përkthej fjalimin e tij, ishte në tonë më të ashpra se 6 protestë para. Më mbeti ndërmend ajo fraza që ai tha që ftesa e Edi Ramës është krisur dhe i bëri thirrje të gjithë protestuesve për të përgjigjur le të themi ftesës së tij me Ramai. Basha ishte i bindur që asgjë nuk do të ndryshojë, asgjë nuk ka për të ndryshuar për sa kohë do të jetë Edi Rama kryeministër dhe asgjë nuk mund të dialogohet. Ai 3 qershori nuk do zhvillohen zgjedhje në këtë vend, kërkoi largimin e tij pasi për shkak të krimit, të drogës, renditën gjitha pikat, por ndryshe nga protesta një javë më parë, e datës 25 maj, pati disa shashka që u hodhën në drejtim të kryeministrisë, që atë shënoi pak situatën, por asgjë për të shënuar në këtë pjesë të parë të protestës, pasi si dashmë është thyer në tradit, protestuesit nga kryeministria marshojnë në drejtim të parlamentit, ku
shku dhe atje zhvillohet një pjesë e protestës. Duhet shohim se si do shkojë atje situata pasi në shumicën e rasteve atje janë krijuar dhe përplasjet më të mëdha me policinë. Durojmë që edhe këtë herë mos ketë si përplasje dhe gjithçka të shkojë qetë me kapsolla të cilat janë normale apo dhe bojë hedhur në drejtim të kryeministrisë. Kjo gjë është më së pranueshme, nëse do themi e pranueshme edhe kapsolla në drejtim policisë, krahasuar me atë çfarë kemi parë disa protesta më parë. Ishte një protestë e qetë, mesazhet janë të njëjta. Largimi i Edi Ramës nuk ka zgjedhje në 30 qershor. Mirë Thimi, faleminderit. Do të jemi sërish në lidhje për të parë se çfarë do të ndodhi me protestën. Ndërkohë Fredi, e kemi grisur ftesën e Edi Ramës, tha zoti Basha, të cilën e citoi dhe kolegu Thimi. Zoti Basha në diskurin e tij politik të ditës sotme, përveç asaj që tha Thimi, që ishte me tone më të ashpra, tregon pikërisht temperaturën e brendshme, tregon nervozizëm, tregon pasiguri, tregon pikërisht faktin që mënyra që ka zgjedhur opozita jonë dhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha për të imponuar në një zgjidhje politike, jo politike, siç është ajo e marrjes pushtetit në tavolinë, ishte rruga e gabuar dhe në momentin që Partia Socialiste po tregon qetësi dhe vendosmëri për të shkuar drejt zgjedhjeve të 30 qershorit me hapjen e fushatës së saj elektorale, me fillimin e prezantimit të kandidatëve për kryetar bashkie, siç ishte ajo e zotit Perindreu sot në Lezhë nga kryeministri dhe kështu me radhë, tregon gjuha, tregon të dëshpërim, kishte mungesë mesazhi në një moment, ishte edhe një frazë, një hije po vërtitet nëpër Evropë e njëjtë me frazën që hap edhe një nga dokumentet e partive komuniste në organizimet e tyre të vjetra, gjë që tregoi që mesazhi politik i zotit Basha ishte i cunguar dhe tregonte jo vetëm dëshpërim të rrallë, por edhe mungesën e një logjike vijuse të asaj se si do vazhdoj aksioni politik e opozitës, sepse unë mendoj që gjithë opozitarët, gjithë kundërshtarët apo kritikët e qeverisë, të gjithë mbështetësit e përkrasit ishin apo ishin në protestë, pra edhe ata që e ndjekin, presin të dëgjojnë vizionin e kryetarit të tyre për vazhdimsinë e betejës politike, këtij aksioni politik. Çfarë tregon që nuk kishte një vizion të tillë dhe nga ana tjetër futja elementeve të tillë, futja elementeve të tillë si ato fetar, predikime hynore, e kështu me radhë, nuk i shkojnë e para një lideri politik shqiptar, e dyta nuk është se janë fjalime tipike që mund të gjejnë terren në opinionin publik shqiptar dhe tek qytetarët shqiptar, pasi në Shqipëri feja dhe shteti janë të ndarë që në vitin 1920 dhe Shqipëria është një republikë sekulariste prej më shumë se një shekulli dhe nëse ka një gjë që e shquan shqiptarët është harmonia fetare dhe ndarja e saj nga politika dhe nga bërit politik nëpërmjet fesë. Dhe nga ana tjetër kishte shumë dëshpërim dhe pezë dhe nga ana tjetër prap akoma kishte një mungesë të elementeve të një fjalori të denjë për një lider opozite i cili kërkon që nëpërmjet kartës morale të fitoj kredo publike. Vazhdon e njëjti gjuhë dhe e njëjti fjalor nga ana e kryetarit Partisë Demokratike me sharje fyri dhe ofendime dhe akuza dhe fake news ndaj kryeministrit Edi Rama, ndaj kandidatëve të Partisë Socialiste, siç ishte rasti i zotit Perindreu, i cili ka qenë 3 apo 4 herë deputet i Partisë Socialiste, ka kaluar gjithë filtrat e dekriminalizimit dhe të pastërtisë figurës nga çdo pikpamje dhe për hir të një fjalimi të sotëm, një kandidat, siç e quajnë ai veten për kryeministër nesër, të ndërmarri sharje dhe fyrje dhe ofendime të tilla të pavërteta ndaj një figure politike e cila sot kandidon në Bashkinë e Lezhës, janë thjesht dhe vetëm element dëshpërimi dhe mjerimi politik.
Kështu që nuk është se nuk i kemi parë termat kësaj natyre edhe në fjalimet e socialistëve dhe Peza, megjithatë çfarë u shfaq sot ishte thjesht një kartolinë dëshpërimi i një rrugë pa krye ku e ka futur Partinë Demokratike dhe opozitën. Ju thoni është rrugë pa krye, por ju pyeta pak më parë, nëse ka një angazhim underground, themi, të faktorit politik ndërkombëtar, konkretisht atij gjerman për t'i ka një angazhim të faktorit ndërkombëtar, jo më larg se gjatë ditës sotme, ishte numri 1 i NATO-s, zoti Stoltenberg, pavarësisht se ishte një ardhje e programuar në kuadër të një turi rajonal, por deklaratat e tij në konferencën për shtyp dhe mesazhet e tij për një vend antar të NATO-s ku kur më parë në historinë e aleancës më të madhe të sigurisë botërore nuk ka pasur sjellje të opozitave të ndonjë vendi nga 29 vendet anëtare dhe jo më të një shteti prej 10 vjetësh antar i NATO-s në këtë mënyrë, dhe mesazhi i tij i drejtpërdrejt kundër dhunës dhe kundër rrugës jashtë institucionale në cilën po ecën opozita shqiptare, tregon që angazhimi i ndërkombëtarëve është i qartë. Është angazhimi për ta futur opozitën në rrugën e institucioneve, për ta futur lojën politike në rrugën e institucioneve dhe për ta kthyer nga rruga dhe për ta futur në sistemin politik dhe demokratik të vendit dhe në institucionet e tij. Kështu që kjo është. Për sa i përket pastaj pjesës tjetër, unë gjykoj që dokumenti më i rëndësishëm zyrtar ndërkombëtar është pikërisht progres raporti i Komisionit Evropian në lidhje me faktin që Shqipëria i ka plotësuar të gjitha kushtet, detyrat e shtëpisë dhe angazhimet e marra, qoftë një vit më parë, qoftë dhe përgjatë gjithë procesit për të ardhur deri ke ky moment ku kërkohet hapja e menjëhershme dhe pa kushte të negociatave për antarësimin e Shqipërisë. Jemi dakord me konkluzionet e progres raportit, po a besoni se do kemi hapje të negociatave? Dyta, kemi një qëndrim të ministrit për Evropën në qeverinë e kancelares Merkel, Mikael Roth, i cili në mënyrë konsistente, qoftë në intervistat në Deutsche Welle, që është media publike më madhe gjermane, qoftë në editorialin e botuar ditën e publikimit të progres raportit në gazetë më të madhe gjermane, tregonte pikërisht dy gjëra. E para, që Shqipërinë duhet ta shikojmë jo me syrin me cilin po përpiqet opozita ta reflektoj tek ndërkombëtarët, ku ai si rrallë herë në gjuhën e një politikani të rëndësishëm perëndimor, tha që kjo opozit po sillet në një mënyrë sikur nuk e do integrimin e Shqipërisë dhe po sillet në një mënyrë të tillë e cila është e dënueshme dhe për të. Ndërsa për sa i përket qeverisë, ka thënë në të gjitha rastet e deklarimeve të tij publike se i ka plotësuar jo vetëm gjitha standardet dhe detyrat e shtëpisë, por ka arritur nëpërmjet reformës në drejtësi që ta tejkaloj edhe pritshmërinë e Bashkimit Evropian në lidhje me progresin që duhet bënte Shqipëria, çfarë e bën atë që thotë zëplot që është koha tani që Bashkimi Evropian të mbajë fjalën që i ka dhënë Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për ta pranuar pa kushte në procesin e negociatave. Një mision i vështirë ky, Peza, duke patur parasysh edhe gjithsesi një skepticizëm në sjelljen zyrtare të Berlinit, zyrtar e po ashtu të Hollandës apo të Francës, Gjekmarka, si ti kuptojmë këto qëndrime që vinë nga brenda Bundestagut? Nga një anë kemi ministrin Roth, siç përmendi Peza, në krau tjetër ju përmendët deklaratën e grupit parlamentar të CSU, që thotë nuk është plotësuar asnjë kusht. Lokomotiva e qeverisë gjermane është grupi CDU-CSU, që është grupi më i rëndësishëm i kancelares Merkel. Deklarata ishte tronditëse, ku rrëzonte çdo pretendim fatkeqësisht, sepse do ishte më mirë që t'ishte se kot spreti që Shqipëria ka bërë detyrat e shtëpisë. Do ishte mirë që mos gëzoheshim 3 herë për të njëjtën gjë që nuk ndodhi se jemi gëzuar para një viti, se kanë hapur negociata të krijuar komisioni i festës. Na thuhet tani që janë hapur negociatat, vazhdon përsëri festa. Negociatat s'kan hapur me gjastë, me shkoshohin, me çka ndodh në Francë, në Holandë, në Gjermani, ai perceptim rreth Shqipërisë fatkeqësisht u jep drejt shumë prej shqetësimeve që ngre opozita në shesh në mënyrë indirekte në gjuhën politikeze, le të themi, nëpërmjet deklaratave që ato bëjnë për vendin tonë. Se përgjegjës për vendin tonë është dhe opozita dhe një farmasë, por është qeveria mbi të gjitha, sepse është qeveria ajo që
e ka menaxhuar vendin për 6 vite qeveria e Edi Ramës dhe po akuzohet që s'ka plotësuar asnjë kusht. Dhe kartolina nuk janë hapur. Nuk janë hapur. Rekomandimi të hapur sot. Por sot zoti Han përmendi vetëm Maqedoninë të gjitha. Tani do të jemi realist. Jo të bëhemi gjuetar të çdo zëri që del kundër Shqipërisë dhe që flet kundër Shqipërisë dhe ta marrim ta amplifikojmë. Jo pra tash do të jemi serioz. Entuziast për propagandën e Partisë Socialiste nuk bëhem dot entuziast. Jo, mos u bëj, s'po them gjë. S'mund bëhem, do vendin tim do doja të ishte kështu, por nuk bëhem dot sepse nuk i bashkoj dot faktet me fjalët. Unë po citoj Këshillin e Evropës, po citoj Progres Raportin. Nuk ke çfarë citoj, Fred, sepse ato që marrin vendimet e di Gjermania, është Merkeli, ajo që udhëheq Evropën, duket qartë ministri Merkel. Duket qartë që grupi që mbështet Merkelin dhe mban në këmbë Merkelin thotë që Shqipëria nuk ka plotësuar asnjë kusht. Ne ja, okay, vjen një bazë deputet të Bundestagut. Do jemi, Fred, do jemi këtu, do takohemi prapë dhe do flasim prapë për faktin që fatkeqësisht nuk hapen negociata, domethënë negociatat do hapen një ditë po kur do të hapen brenda këtij viti, do hapen negociatat. Fred, këtu do jemi, këto regjistrojnë, unë do doja të hapeshin, sot Han foli për Maqedoninë, nuk e përmendi fare Shqipërinë. Partia Macronit tha që Shqipërisë nuk i hapen deklaratat. Holanda ka një pikë të zezë në këtë çarçaf me krimi po e mbyt Europën krimin shqiptar. Ne flasim mos e bëj zhurmosin, drejt që mori. Unë të lash me fol pas. Jo, edhe unë lash, edhe ju ndërhyr, por nuk mund pranoj tani që këtu të citohen vetëm në mënyrë parciale dhe një apo dy zëra të cilët nuk përfaqësojnë institucionet zyrtare, as Bashkimit Evropian, grupi CDU nuk është 20. As Këshillit ti e di, është një fuqi, është një fuqi madhore europiane. Edhe një herë, po flas për ministrin e Evropës të qeverisë Merkel. Ka zë më zyrtare se sa ky? Është ai që flet. Mendoj që ky është grupi që mban qeverinë gjermane në këmbë dhe zëri më autoreve që ka. Nuk folën në emër të grupit. Dhe ai foli doli me deklaratë. Ai folën në emrin e vet personal. Madje tha që nuk është tabu as ndërheqja e Edi Ramës. Duke qenë nën kryetar. Tha që nuk është tabu as bësh zgjedhje parakoshme, nuk është tabu as të shtysh zgjedhjet. Praktikisht ka shumë gjëra. Nuk është gjë tabu. Po si tabu po trajtohen çdo gjë këtu. Fare si tabu. Nuk po trajtohen si tabu, ne po trajtojmë si një çështje. Ju përdorët termin kartolinë dëshpëruese. Jam i vërtetë se opozita është pjesë e këtij portreti kësaj kartolinë dëshpëruese, po kartolina më dëshpëruese këtu është Shqipëria sot. Realisht është Shqipëria dhe mënyra se Shqipëria nuk është kartolina është Shqipëria. Ne jetojmë është dëshpërimi i qytetarëve shqiptarë që jetojnë në këtë vend sepse e shohin si qeverisë të vendit çfarë standarde optimizmin ose dëshpërimin me votë që po si mund ta shprehim në votë kur votat do të një mbledhen kartat dhe u jepen para dhe blihen dhe kërcënohen, nuk është kjo. Po këto ndodhin kudo në Shqipërinë e dim shumë mirë të gjithë ndodhin. Do jemi të diskutime. Nuk është Partia Socialiste ajo që ka themeluar me jep shpresë një gjë që standardeve zgjedhore ka qenë Partia Demokratike në 26 maj 96. Mu më jep shpresë që ka lëvizje socialiste për integrim që u bë themeluese institucionet të blerjes së votës. Si mbroj fare mi kanë bërë këto gjëra nuk mbroj askënd. Fare. Duhet dalim nga ky rreth vicioz, ky është problemi. Kjo është e tmerrshme, se ne bazohemi gjithmonë te krahasimi. Si dalim nga rrethi vicioz, duke dalë nga institucionet? Jo, po janë institucionet, çfarë institucioni ka kap një njerëz. Jo, dalin nga parlamenti. E kupton se the përdore frikë nga drejtësia. Shiko, unë vet dakord që dalë opozita nga parlamenti? Unë vet jam pedagog letërsie dhe publicist dhe kam frikë nga këtë drejtësia. Pse kam frikë? Ju kërkoj ndjes që po ndërpres sepse në këtë moment që po flisni ka nisur tensionimi i situatës në vendin përpara parlamentit. Gjensila Kodra ndodhet atje, nuk e di nëse është në lidhje të drejtë për të na treguar se çfarë po ndodh dhe përse ky tensionim i situatës. Gjensila, përshëndetje. Gjensila, ndërkohë që Gjensila duket që ndodhet në mesin e protestuesve, kemi një përshkallëzim të situatës. Nga minuta në minutë, pam shashka dhe kapsolat të hidhen drejt forcave të policisë të cilët janë pozicionuar në hyrjen kryesore të kuvendit të Shqipërisë, pra të parlamentit. Ka një grup njerëzish të cilët kanë hedhur atë gardin metalik dhe me sa duket po kërkojnë që të konfrontohen me forcat e policisë. Këto janë sinjale në fakt të cilat nuk i prisnin për his vërtetës, duke parë mas thirrjes së Bashës. Duke patur parasysh protestën e kaluar, protestën e sotme deri në këto momente, ky lloj përshkallëzimi ishte i papritur, duhet thënë,
madje zoti Basha bëri thirrje disa herë në sheshin përpara kryeministrisë të mos preken punonjësit e policisë. Megjithatë, realiteti tregon që ka një ndryshim. Gjensila. Ta çlirojmë ta. Instruksione e krimit. Gjensila më dëgjon? Po çfarë po ndodh realisht se s'po kuptohet se ti e dën ty. Gjensila më dëgjon? Si çdo. Çfarë po ndodh në sheshin përpara parlamentit? Jemi pikërisht të pozicionuar në hyrje të parlamentit, kur në fakt prej disa minutash ka nisur edhe mund të themi një klasje e parë e protestuesve me uniformave blu të lartë të kapsollave, por jo vetëm, po ashtu edhe sende të forta sigur apo edhe sende të tjera të hedhura në drejtim të uniformave blu. Pavarësisht të gjitha thirrjeve që policia e shtetit ka bërë kundrejt organizatorëve të kësaj proteste të këtij tubimi të qeverisë, në fakt protestuesit vazhdojnë të jenë tepër agresor kundrejt uniformave blu. Në fakt kjo pavarësisht edhe thirrjes që kreu i opozitës Lulzim Basha bëri vetëm pak minuta më parë nga para agentëve të kryeministrisë. Në këtë moment shohim se një numër i madh personash janë duke hedhur një numër të lartë në fakt të kapsollave, por edhe të jo vetëm të kapsolla, por edhe thymuese apo vestite të tjera të forta. Deri në këtë momente mund të themi që policia ka ruajtur qetësinë, ashtu si edhe në disa protesta të tjera të mëparshme, nuk është përdorur akoma, mund të themi gazi lotësiellës i hedhur për të shpërndarë turmën apo edhe botet me ujë. Gjensila, a ka një shtim të forcave të policisë në këtë zonë të parlamentit? Shikon me sy policët që po angazhohen, makinat që hedhin ujë apo forcat ndërhyrjes shpejt? Pra, ka një reagim nga policia në këto momente për të frenuar këtë agresion që sapo ka ndodhur aty? Në fakt që në fillim të trimit të opozit në momentin që gjithë turma e qytetarëve marshonin tek godinës së parlamentit, një numër i caktuar punëtorësh policie ishin të pozicionuar në ambiente në hyrje kryesisht të parlamentit, por jo vetëm, po ashtu edhe përgjatë rrugës që të çon drejt rrugës së Ministrisë Betonales, Ministrinë e Brendshme, ndërkohë që mund të themi se forcat e ndërhyrjes së shpejtë, kryesisht edhe ato speciale, kanë ardhur pikërisht në momentet që dhe ne flasim në mbështetje të gjithë forcave të tjera të komisariateve. Kryesisht personat efektivët mund të themi të komisariateve që ishin të pozicionuar fillimisht para godinës parlamentit, ishin ata të komisariatit numër 1 dhe komisariatit numër 4, për shkak se është edhe një nga zonat që mbulojnë nga këta komisariate. Po për shkak të tensioneve në fakt, ndërkohë që nuk ishte paralajmëruar dhe parashikuar diçka për shkak se dhe vetë organizatorët kanë pasur thirrje ndaj qytetarëve për të mos pasur një përleshje, mund të themi, apo një agresivitet ndaj uniformave blu, pikërisht në ndihmë të këtyre të fundit kanë ardhur dhe një numër tjetër i lartë uniformash blu. Gjensila, nëse më dëgjon, ku është zoti Basha në këto momente? Arrin ta dallosh? Kryesisht në fakt janë për shkak edhe të shumë thymuesve të hedhura për rreth 10-15 minuta më radh, kryesisht janë në hyrje të parlamentit të pozicionuar, por jo vetëm, një pjesë tjetër që ndron brenda ambienteve të parlamentit, kryesisht janë ato të forcave Renia, në fakt që pozicionohen fillimisht që në hyrje të protestës që nis në orën 19:00, ndërkohë që një pjesë tjetër e uniformave blu, po ashtu në tentativë në fakt për të shpërndarë turmën vetëm me autobot ujë, janë të pozicionuar në të majtë të parlamentit. Mirë, Gjensila, faleminderit, do të idhemi sërish së bashku pak më vonë për të ndjekur dinamikën e protestës, ndërkohë presidenti i Republikës në një reagim të vetëm pak çasteve më parë, shkruan presidenti pra Meta bën thirrje për vetë përmbajtje, për shmangjen e incidenteve dhe të provokimeve, një apel ky që vjen pikërisht në këtë moment kur të gjithë mendonin se do të kishte një përsëritje pra të ritualit të marshimit të opozitës tek parlamenti dhe mbylljen e protestës tek selia e Partisë Demokratike. Kemi këtë moment pra të tensionimit situatës, nuk e dim se si do të shkojë. Ato pamjet që përcillen në të drejt për drejt tregojnë që turma është vendosur dhe duket se nuk do të largohet të paktën edhe për një farë kohe, dhe nëse ndodh kështu mund të kemi sërish një përshkallëzim të situatës. Gjekmarkaj, ju përmendët pak më parë
qëndrimin e një pjesë të grupit parlamentar të CDU-CSU-s në Bundestagun Gjerman, ndërkohë që zoti Basha pritet të shkojë në Berlin, sekundër raportoi gazetare jonë Olta Blaceri, si mund të shkojë, me çfarë bilanci të shkojë ai në Berlin në këto momente kur kemi apele që vinë së fundi nga shefi i NATO-s për të mos u patur dhunë? Shiko, nuk është çështje se çfarë bilanci do të shkojë Basha në Berlin. Çështja është së pari, urojmë që policia mos të masakrojë njerëzit me gaz botësjellës, por nëse shet që aty ka element që rrezikojnë policinë me profesionalizëm, le t'i shmang, le të themi nga protesta pa masakruar qytetin e Tiranës dhe pa qenë bujare në përdorimin e gazit botësjellës. Por unë mendoj që shkaku i reagimeve të tilla që druaj se do intensifikohet në ditën e vazhdim qëndron tek ato 7 letrat e Edi Ramës, të cilat janë cinike dhe arrogante, që nuk japin asnjë zgjidhje shqetësimeve që ka jo vetëm opozita, por një pjesë e mirë e shoqërisë shqiptare për të ndryshuar rendin e gjërave në këtë vend. Dhe mendoj që ne shqiptarët ka ardhur koha të jemi rezistent për të mbrojtur disa parime bazë, një demokraci e cila gjithnjë më tepër po shndrohet në fasadë ala Erdogan dhe pastaj ne kemi sundimin njeriu të vetëm, ku i vetmi institucion që do të na mbrojë është mëshira e tij. Nuk janë më as gjykatat, as prokuroria, as policia, as gjë tjetër. Nëse e detyron popullin të shkojë përballë popullit demokrat dhe popullit socialist me 30 qershor në këtë gjendje, nuk do t'i mjaftojnë 12.000 policë që ka për t'i mbrojtur, nuk i mjaftojnë burgjet sepse 20.000 veta zë vetëm stadiumi, ku do t'i çojë njerëzit, do t'i fusë në Lindina, do t'i ruaj me rojë të rilindje, çfarë do bëj? Do ta ndaj këtë popull në dysh. Prandaj them që është e nevojshme që çdo kusht i thras mendjes dhe gjendet mundësia që palët ulen dhe të krijojë një marrëveshje që t'i jap zgjidhje problemit. Por në Shqipëri, por në Tiranë të paktën në palët duket që janë vite dritë larg marrëveshjes, prandaj ju pyeta për angazhimin e faktorit gjerman. Dhe për vitet dritë nuk jam shumë pesimist se drita vitet e dritës Shqipëri shkurtohen. Shkurtohen sa hapin mbyll syt nëse është çështja, por ka një element që duhet ta kishim besoj analizuar. Pasi ranë sy mungesa e Monika Kryemadhit, sot në protest, kryetares Lëvizjes Socialiste për Integrim, nuk ka njoftim nga kjo parti nëse s'do merrte pjesë, sikundër ka edhe një shënim në Facebookun e saj personal paradite, ku i bënte thirrje qytetarëve të shkonin në protestë, por nga pamjet filmike ose nga të dhënat e deri tanishme nuk e pash. Kam një informacion që zonja Kryemadhe ka një ndërhyrje kirurgjikale në Itali dhe gjendet e shtruar në spital në Itali. Okej, ndjes... Ndërkohë, liderët e tjerë të LSI-s ishin në protest. Mirë, ndjes, to që janë çështje personale, bilës ju uroj shërim të shpejt, por nëse do ishte çështje politike, pastaj besoj se vlen të analizoj. Për sa i përket pjesës së dhunës me institucione, gjykoj që frymëzimi erdhi nga fjalia e fundit e kryetarit Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, i cili tha që ju bëj thirrje të shkojmë drejt institucionit të parlamentit për ta çliruar institucionin e krimit dhe çlirimi me sa duket pas ka qenë kodi për të kaluar nga selia e Partisë Demokratike për të pajisur me gjithë to mjete piroteknike që po përdoren dhe sulmi mbi institucionet është i papranueshëm, jo se e thënë ndërkombëtarët, sulmi mbi institucionet është i papranueshëm, jo se e themi ne, sulmi mbi institucionet aq më tepër mbi institucionin kyç dhe themelor të një republike parlamentare siç është selia dhe salla e seancave plenare të kuvendit të parlamentit, është institucioni më i rëndësishëm i republikës dhe sulmi mbi të aq më tepër me mjetet të ndaluara në mënyrë ligjore, të dhunshme, me mjete plaste, shpërthyese etj. Në pranit të leadershipit të opozitës, e cila ka marrë leje për të organizuar të protestë vetëm përpara kryeministrisë, tregon që e gjitha filozofia dhe praktika e opozitës nuk del dot nga filozofia e dhunës, nga politika e dhunës dhe nga sulmi mbi institucionet. Kemi dhe një reagim të ministrit Leshaj. Kemi dhe një reagim të ministrit Leshaj në Twitter, i cili sapo më erdhi, shkruan që një oficer policie është dëmtuar nga mjetet e ndaluara shpërthyese që hodhën protestuesit. Drejtuesit e protestave, shkruan ministri i Brendshëm, duket se kanë financa të mëdha për të blerë mjetet shpërthyese të ndaluara
por edhe vullnet të plot për të goditur forcat e rendit. I bë thirrje Lulzim Bashës që të ndalojë sulmin ndaj forcave të policisë së shtetit, është apeli që vjen nga ministri i Brendshëm. Sepse unë gjykoj që frymëzimi i dhunës erdhi nga kryetari i Partisë Demokratike në fjalinë e fundit të fjalimit të tij përpara kryeministrisë, kur bëri thirrje për të shkuar dhe për të çliruar institucionin e parlamentit nga protestuesit, dhe pikërisht fakti që mbas kësaj u përdorën mjetet të ndaluara shpërthyese, piroteknike dhe të dëmshme për jetën e mbrojtësve të institucione, por edhe vetë qytetarëve dhe protestuesve, tregon se filozofia e dëshpërimit e vërejtur në atë kartolinë dëshpërimi dhe në atë diskur dëshpërimi të fjalimit të mbajtur në protestën me më pak pjesëmarrje të opozitës gjatë tyre 3 muajve të fundit, po e shndrojnë në një cilësi dhune të tillë që nuk është parë deri më sot në protestat e opozitës. Çfarë do të thotë që po shkojnë drejt asaj që kemi paralajmëruar dhe më parë, që rënja e mbështetjes popullore, rënja e masivitetit, rënja e pjesëmarrjes do të çojnë në rritjen e cilësisë së dhunës në këto protesta, çfarë edhe po ndodh faktikisht, çfarë tregon që jo vetëm që nuk e kanë mbështetjen e popullit, por e gjitha po përfundon tek një çet të dëshpëruarish, të cilët përdorin mjetet e ndaluara ligjore kundër institucioneve kushtetuese të vendit, e cila shkon gjithashtu përkundër edhe thirrjeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, kur i janë drejtuar me emër dhe mbiemër Lulzim Bashës dhe Monika Kryemadhit për ta ndaluar dhunën mbi institucionet dhe mbi mbrojtësit e institucioneve, dhe nga ana tjetër prap sot ka pasur një thirrje të përsëritur të numrit 1 të Aleancës së Veriut, Stoltenbergut, pra sekretarit përgjithshëm të NATO-s në Tiranë, për të mos ushtruar, për të mos përdorur dhe për të mos ndjekur rrugën e dhunës. Në fakti që opozita doja të ndalë Shafredi, sepse është pikërisht të thënë që opozita e ka zgjedhur me vetë dije që të ketë këtë lloj reagimi. Dhe ndoshta kjo është një zgjedhje e opozitës për t'i treguar Edi Ramës që çfarë do lloj fushate që ai të nisë dhe kontaktet që mund të lloj. Marrë vetëm një fjali. Në krahun tjetër kemi vetëm një fjali, i kërkova ndjes zot Gjek Marge. Fakti që kur nuk do leadershipi i opozitës përdoren dhunë siç ishte rradha e kaluar dhe një protestë përpara, nuk u përdor dhunë. Dhe kur sot bëhet thirrje për pushtuar institucionin e parlamentit dhe ushtrohet dhunë, do të thotë që dhuna është një instrument në duart e leadershipit të opozitës që e përdorin kur dhe si duan ata në protestat që i organizojnë vetë, i thrasin vetë, i drejtojnë vetë dhe i bëjnë thirrje mbështetësve të tyre vetë. Shiko, mendoj që ka disa element, fjalimi i Bashës pati moment ku ai bëri thirrje që mos cënohen forcat e policisë, sepse kam punuar me to. Unë nëse hyn në semantikën e fjalimit e kam vështirë të nxjerrë një konkluzion që nxorri Alfredi, sepse jo mund ta rikthem fjalimin. Semantika ka ligjet e veta. Nxjerrim 2 fjalit e fundit nga arkiva dhe analizojmë në mënyrë semantike bashkë. Ka një problem. Si shkrimtar, si publicist, si gazetar, si doni. Ka një problem mendoj unë që është themelor. Është koha që po numëron mbrapsht drejt 30 Qershorit, ku sa më shumë i afrohemi asaj date, aq më shumë rritet zemrimi i shumicës protestuese, edhe nuk është e lehtë ta menaxhosh një zemrim të tillë kur po shkojmë drejt një date e cila do mbahet mend si data që varros demokracinë në Shqipëri dhe kthen sistemin një partijak ku konkurohet vetëm me një parti të vetme, dhe kjo është një dramë në vetvete. Për mua një shqetësim tjetër që quaj të papranueshëm dhe cinik, provokues, mendoj unë është gjuha që përdor ministri Leshi, domethënë këtu tani detyrohem prapë hyn në semantik, domethënë ka frazat të imbushura të panevojshme, provokuese ndaj leadershipit apo ndaj popullit opozitar.
Nuk ka arsye, ministri i Brendshëm do të sillet pak a shumë si presidenti i Republikës në një vend normal. I ka gjithë njësoj qeverisë të gjithë. Do të tregojë rendin, jetën dhe qetësinë të gjithëve. Jo të ndërsej një palë kundër një palë tjetër. Është e palogjikshme, do të thënë që ta irritosh, ta nxisësh, ta yshtesh palën tjetër që të dëshpërohet të reagojë në mënyrë të zemëruar. Shpresoj që kjo të ndryshojë me kalimin e ditëve, sepse ditët që na presin ndoshta do të jenë ditë të tensionuara, shpresoj që jo, por një atmosferë e tillë të çon të mendosh. Dhe dhuna e vetë me sot, sepse ende jemi me një spektakël fishek zjarrësh, sepse gjithaj të tymë dhe ato pushkalicet e vogla kapsohat, nuk dinë duhet i quajë dhunë, sepse nuk kemi ende gazlotësjellës, që duhet të thënë. Nuk ka, nëse s'ka gazlotësjellës, ende policia s'e ka gjykuar që ka një dhunë vërtet. Gazetarët nuk raportuan një gjë të tillë dhe nuk raportohet. Përplasje ndërmjet protestuesve dhe policëve, nuk ka ndeshje fizike, thjesht ka kapsoha deri tani. Dhe dhuna më e madhe që unë shoh sot është dhuna e numrave, që është nëse nuk janë çmendur kamerat, më sapam aty kishte një pjesëmarrë, kjo duhet shërbej për ta zgjidhur ekuacionin e krizës. Do të shtoj vetëm një fjali për sa i përket dëshpërimit të protestuesve, gjykoj që në demokracitë funksionale dhe në shtetin ligjor nuk janë një grup qoftë dhe i dëshpëruar njerëzish, opozitar ose jo, ata që diktojnë agendat dhe rrjetet e zhvillimeve demokratike të një vendi. Gjysmën e Shqipërisë, nuk ke një grup. Por ata e dikton kushtetuta, ligjet e vendit, rregullat, normat demokratike dhe delegimi i gjithë problematikave të zgjidhjeve të tyre në mënyrë demokratike nëpër institucione, dialogu politik, trojezat politike, vetdia politike, por nga ana tjetër më vjen shumë keq që u bë një kohë shumë e gjatë që ushtrohet dhunë nga një pjesë e protestuesve opozitar mbi institucionin dhe nuk kemi asnjë përpjekje nga drejtuesit apo organizatorët e protestës për të bërë thirrje, qoftë dhe formalisht atyre për t'u distancuar, për t'u larguar, qoftë dhe nëpërmjet medias, apo siç kemi dëgjuar në protestat e para, nëpërmjet mikrofonave, megafonave, dhe në këtë mënyrë do të kuptonim që kemi të bëjmë me një dhunë të instrumentalizuar, apo kemi të bëjmë me dhunën e një grupi të dëshpëruar njerëzish, të cilët kanë dalë dhe nga kontrolli i organizatorëve dhe drejtuesve të protestës. Kjo do ishte një ndarje e qartë. Zotëria, por një pyetje, ma shpjegos unë se kuptoj qartë, ku është dhunën konkretisht në ekran? Ku është elementet e dhunës vërtet? Elementet e dhunës, ku janë? Besoj se i shohim të dy bashkë, që nga zhurmat e dëgjon? Zhurmat një protestë, zhurmat shqetësojnë? Zhurmat e mjetëve piroteknike, kapsol, ne nuk kemi gjë të gjithë të themi. Kapsol, kalamajnë në përlagjët tonë edhe në gjithë ditën, e kupton. Që përpara vitit të ri të kaluar, ka dalë një ligj i cili ndalon futjen në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe përdorimin e mjetëve piroteknike dhe kapsolave, të cilat kanë krijuar problematika me viktima çdo festë të vitit të ri dhe përjedhoi ato nuk lejohen gjatë gjithë dot ende ku është mozaiku i dhunës. Më përpiqem me pa mënyrë kritike, po ku është dhuna nuk e gjej ende. Aty janë gazetarët, janë kamerat. Për aq sa një njeri apo një grup njerëzish përdorin mjete të ndaluara ligjërisht kundër institucioneve, sigurisht që kjo është dhunë, kjo është shkelje e ligjit dhe institucionet duhen mbrojtur dhe shkelësit e ligjit duhet përgjigjen sipas ligjit. Nëse amerikanët nuk do të kishin protestuar ndaj mbretit George dhe anglezëve, të respektonin kushtojnë ligjin e tyre, s'do të kishte as shtet amerikan as demokrati. Kush është pushtuesi këtu, se kuptoj? Pushtuesi është vjellja e zgjedhjeve të tjera. Po pra, vjellja e zgjedhjeve dhe kapja institucione, mungesa gjykatës kushtetuese, krimi organizuar, këto janë elemente që ka kushtuar Shqipërinë. Pretendimi për kapjen e zgjedhjeve nuk mund të bëhet nga këto element, si do e fshironi? Duke kënduar. Pretendimi. Unë kam duke protestuar, nuk jam për dhunën, nuk bëj apel kur për dhunën. Ja ku erdhëm. Nuk jam, unë jam për rezistencë të fortë. Po pra, demokratike. Por kjo është në limitet e rezistencës demokratike, unë nuk shoh dhunë këtu. Edhe një herë, sulmi mbi institucionet, përdorimi i mjeteve jo ligjore, përdorimi i mjeteve piroteknike të ndaluara me ligj për të futur në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe dëmtimi i ruajtësve të
rendit, kemi një policë plagosur, ashtu si kundër kemi edhe sulm mbi godinën e institucionit themelor kushtetues të vendit, që është parlamenti, sigurisht që kjo është e bën atë që tjetë dhunë. Kem kreditin ndershëm me këta që na dëgjojnë, na shohin. Nga ana tjetër, kam keqarre të madhe për policët që janë në trysni dhe presion, se janë qytetarë këtij vendi dhe janë qytetarë me uniformë. Po kaq kam njëjtën keqarre ndaj arrestimeve dhe presioneve që u bën protestuesve të opozitës me njëherë sa mbarojnë protestat. Kam po të njëjtën zemrat kur shoqë sekretari organizimi i Partisë Demokratike masakrohet dhe ai vlen dhe shëndeti dhe jeta e tij sa jetë një polici. Do të thënë duhet jemi pak janë qytetarë të vendit, jo disa janë të njerëz që janë të opozitës, disa të nënës janë pushtetit. Në vend demokratik nuk është. Janë gjithë qytetarë shqiptarë. Ndaj më shqetëson mua gjuha e ministrit që përdor ministri. Nuk marr përsipër ta komentoj, por nuk shikoj asgjë. Nuk shikoj asgjë jashtë rregullave normave ligjore të komunikimit të një ministri në detyrë ndaj një situate të tillë ku sulmohet me bomba molotov, kam informacion tani nga burimet zyrtare të policisë, godina e parlamentit, është dëmtuar një kolegu joni operator i një televizioni dhe një polic nga dhe një punonjës policie të plagosur. I plagosur. Ky është bilanci i deri tani shumë Fredi. Kam keqardhë të madhe qoftë për operatorin, qoftë për policët, do të thënë për çdo që plagosët, do të thënë se kjo tregon është kurba e krizës ku jemi. Është gjë shumë e rëndë. Por ajo çfarë do dohet thoja në vazhdim të debatit, normal që u zhvillua këtu, është që problematika dhe pretendimet në lidhje me problematikat e proceseve elektorale nuk mund të zgjidhen jashtë institucioneve dhe duke mos u futur në proceset elektorale. Përkundrazi zgjidhet me dialog në tryezë, zgjidhet duke i referuar konkluzione këto të cilat i kemi thënë vazhdimisht. Fredi, më duhet ta ndërpres tani sepse jemi në një pikë të protestës kur protestuesit ndodhen në oborin përpara parlamentit dhe me sa duket, siç e thash dhe pak më parë, nuk ka ndërmend si televizion që andej. Është ky momenti për të vijuar me protestën, për ta ndjekur në kanalin 7, sepse tashmë gjërat në një farë mënyrë janë të parashikueshme. Pra protestuesit pritet të qëndrojnë aty, do të vazhdojnë her pas here të hedhin gur apo shashka apo kapsolla drejt forcave të policisë. Shpresojmë që të mos ketë përshkallëzim të mëtejshëm të situatës. Ne do të ndajemi këtu bashkë me të ftuarit tanë, ndërkohë që vijimin e protestës si kundër ju lajmërova mund ta ndiqni në kanalin 7. Bashkë mirë takofshim. Faleminderit.